Së dashur miq, mirë se vini, si çdo ditë, ora 6:30, jufton në ora juaj, është e martë, 27 dhjetor 2016, jemi vërtet në countdownin e këtij viti dhe padyshim që është një moment i rëndësishëm për gjithë secilin prej nesh, për gjithë secilin prej jush që na ndiqni edhe sigurisht prej atyre që duhet bëjnë bilancën në fakt në këtë fund viti. Ka një fenomen që dua ta evidentoj para se të fillojmë të ndërtojmë sigurisht komunikimin fillimisht nëpërmjet informacioneve të shtypit, më pas në për komunikimin e drejtë për drejtë me ju. Gjithmonë fundi i vitit është një moment pra siç thamë dhe siç duhet të jetë në fakt reflektimi, solidariteti, por çfarë ndodh? Kemi dreka e darka pa fund që organizohen nga institucione me njerëz të administratës, me njerëz të cilët sigurisht kanë edhe interesa, sepse jemi edhe para periudhave elektorale, shtrohen dreka darka për të mbajtur sa më shumë të karikuar, por ka një problem shumë madh, janë taksat e qytetarëve shqiptarë që shpenzohen në dreka dhe darka, ndërkohë që fort mirë mund të përdoreshin për pjardhën e ndihmë njerëzve vërtet në nevoje për të kontribuar për ata që janë pamundur ta ndërrojnë një drekë apo një darkë të tillë, të marrin dhurata të tilla. Flas gjithmonë nga institucione shtetërore. Privatet mund të bëjnë çfarë duan, por sigurisht duke menduar edhe për solidaritetin. Po flas për institucione shtetërore, formacione politike etj etj, të cilat e kanë kthyer gati në traditë këtë pjesën e festave që sjellin nëpërmjet drekave, darkave të ndryshme. Ndërkohë, do të kemi sigurisht edhe lajmet e tjera që vinë, ka pasur një humbje tjetër tragjike në artin shqiptar, siç është ajo e ndarjes nga jeta të Bojar Lakos, generalit të artit shqiptar, i cili është ndarë nga jeta vërtet në mënyrë të parakoshme, dhe sigurisht edhe lajmi për ndarjen po nga jeta të George Michael, e thamë një ditë më parë. I kthehemi sigurisht atij realiteti që vjen i reflektuar në shtypin e ditës, se do t'ju sjellim nëpërmjet titujve kryesor të ditës, të gazetave, informacionet më të rëndësishme të 48 orëve të shkuara. Titulli i parë vjen nga gazeta Koha Jon në ballinën e saj dhe ka një titull pra i cili sigurisht është ndoshta edhe një pritshmëri që vjen me ligjin dhe reformat që janë bërë në drejtësi dhe titulli është Gjyqtarët drejt qelis në faqen 3. Është ky shkrim, është të shohim nëse do të ketë vërtet kaq efekte të forta ligji dhe vettingu. Ligji i drejtësisë dhe vettingu. Titujt e tjerë, afatet gjykata kushtetuese me 3 anëtarë më pak. Gjyqtarëve u ka mbaruar mandati në faqen 5. Dekriminalizimi, KQZ thret në seancë dëgjimore deputetin Tahiri dhe Selami dhe kryebashkiakun e Kavajës Roshi, faqen 4 ky shkrim. Plan i ri urbanistik, Veliaj, projektojmë Tiranën e vitit 2030 me 1.6 milion banor, ka edhe debate lidhur me këtë çështje, keni në faqen 24. Intervista, Kastrioti Islami, destabilitet dhe trazia nëse zgjedhjet manipulohen, në faqen 6 dhe 7. Ish deputeti Koço Kokdhima, Rama turpëroi veten me këtë që bëri, në faqen 5 shkrimi. Vendimi, energjia, çmimi ndryshon për familjarët, pra nuk ndryshon për familjarët, OSHE, kompanitë të mëdha ta blejnë në treg në faqin 11, pra nëse sigurisht tregu i lirë është mundshëm për të shfrytzuar pra çdo hapësirë. Ndërkohë, janë sigurisht edhe zhvillimet e tjera, analizë, çorba e ndryshimit të emrave të institucioneve të shtetit nga Selfo Zeneli në faqen 20. 162 vjetori i lindjes, Shqipëria, çfarë do të kishte qenë pa dalëzotjen e Woodrow Wilson në faqin 16, është një shkrim nga Albert Nevataj, më falni, i cili e sjell këtë shkrim. Festat e fundvitit, Agi Çako, policia në shërbim të përforcuar, jo alkol në timon. Është alkol nuk duhet as i ditë në timon, që as për festa. Tregu, kredia konsumatore në rritje vjetore me 24% gjatë tetorit në faqen 9 ky shkrim. Sociale, rritja e punësimit po mbështetet te sektori i tregtisë e shërbimeve në faqen 7. Speciale, dështimi i doktrinës Obama në faqen 15. Letrat, Ilir Meta, mesazh nga ushllimi i familjes aktorit të madh Bojar Lako. Ndërkohë që lajmi vjen më pas, shuhet aktori ndan nga jeta një nga ikonat e artit skenik shqiptar, Bojar Lako, është shkrimi nga Albina Gjergje, gjeni në faqen 13 të gazetës Koha Jon. Kalojmë tani në të përditshmen gazeta Shqiptare, e cila vjen bashkë me kalendarin, me 1.000 lek, pra me 100 lek. Po flasim me të vjetrat si gjithmonë.
Financat gati falja e 30.000 gjobave. Ministria e Financave përgatit draftin për fshirjen e gjobave të vëna gabim për të vetëpunësuarit, kategori që përfitojnë nga amnistia. Vonesat në deklarim bizneset u penalizuan nga 10.000 lek. Kjo nuk është amnisti, por është kthimi drejtës në vend. A dyshim. Është në faqen 8, sigurisht ka interes për ato biznese që janë ndëshkuar padrejtisht, pra që ta kuptojnë se çfarë duhet bëjnë për të shpëtuar nga kjo gjob. Shuhet Bujar Lako, miq të dy pengjet e aktorit, Larit Vasili, biseda e fundit me të, 68 vjeçari ndëron jetë nga ataku kardiak, la manet të mos bën homazhin teatr, me shkrim nga Fatmira Nikolli në faqen 18 dhe 19. Një amenet që duhet e zuar, sidomos nga njerëzit e artit që drejtojnë këtë vend. Banda e Durrësit, gjyqtari pse firmosa uljen e dënimit për Lul Berishën në faqen 7. Kryeministri reforma drejtësi Rama rrugë gjatë, por e sigurt në faqen 3. Historia si e plagosi gabici policin me armë në faqen 6, që lloj afër syrit është dëshmia që vjen në gazetën shqiptare. Naftë tekstile, rritje pensioni për 3.000 vetë, pjesa dytë përfituese në faqen 13 dhe në faqen 17, sepse është edhe lista për kace. Tiranë, si do të ndanë 1.000 kredit të buta, buxheti i bashkisë parashikon 95 milion lek për të ndihmuar të pastrehet, dokumentat që duhet të dorëzoni për të përfituar para me interese të ulet, është në brendësi të gazetës shqiptare. Ndërkohë që në të krye kemi opinionet e ditës që vinë gjithmonë në gazetën shqiptare. In memoriam nga përparim Kabo, përshëndetja e fundit është në faqen 20, si është kushtuar Bujar Lakos. Opinioni i ditës ndërkohë vjen në faqen 21 nga Behar Bejko, a rrezikohet Shqipëria nga taktikat e reja të ISIS-it, është një shkrim që vjen në brendësi. Në fakt është një analizë për dhe çfarë mund ndodhë. Rënja e ndikimit e ISIS në Siri dhe në Irak do të bëjë rishpërndarjen edhe një herë të luftëtarëve në vendet origjines, çka mund të përbëjnë rrezik në këtë rast për vendet origjines. Ky është këndvështrimi sigurisht që vjen i analizuar. Gazeta Shekulli vjen me këto tituj tani në krye të saj. Pensionet me laps, ja si zgjidhen, është pra gjithaj problem që kanë njerëzit që marrin përdit në telefon dhe ngrenë shqetësimin se nuk i gjejnë dot vitet e punës, nuk u reflektohen në sigurime shoqërore, vitet e kooperative sidomos janë problem serioz, tani kanë mundësinë, pra ka një procedurë që i shpëton shkuarit në gjykat, por jo domosdoshmërisht. Gjithsesi, Solida Dibra, kemi marrë në shqyrtim 3500 dosje, hapat që do të ndiqen në dhënien e vendimit. Sigurimet në ish kooperativa dhe ndërmarjet shtetërore nis procesi i verifikimeve. Pra, procedurat për shmangur procesin gjyqësor për njohjen e viteve të punës, ja ku janë bërë gabimet, është shkrimi në faqen 67, besoj se ka interes ky, kështu që informohuni drejt nëpërmjet të shtypit, sigurisht për ata që kanë mundësi, por besoj se edhe mediat elektronike do të çojnë sa më shumë informacion për gjithë ata që e kanë të shqetësim. Por veçanërisht ata që kanë vitet e punës në kooperativa, sepse nuk reflektohen kollaj gjikundi vitet e punës dhe sigurisht janë një barrë rënd për qytetarët. Të shkosh edhe në gjykat për të siguruar vitet e tua të punës që i kalon me djersë. Bashkëvizedim, në Shqipëri janë 2PS dhe 2PD, një e bazës dhe një e elitës. Koçokoqdhima analizon situatën e politikës. Elitat janë shkëputur nga populli, ja si ndryshon gjendja në faqen 11. Ndërkohë në këtë kontekst kemi edhe opinionin, Gavrosh Levonja e sjell këtë shkrim, Kokdhima, beteja fillon tani, faqen 9. Emet e tjera në Shkodër, atentat mafioz me silenciator ndaj 44 vjeçarit, në faqen 15 bëhet fjalë për një biznesmen në Shkodër i cili është qelluar me armë në një prit të armatosur, por për fat mirë ka mbijetuar dhe është ka mbetur vetëm i plagosur. Ikja para kohë, General Gramafoni ndahet nga jeta Bujar Lako. Aktori i 100 roleve shuhet në moshën 70 vjeçare nga ataku në zemër. Flasin artistet, nuk u vlerësua sa duhet për kontributin që ka dhënë në faqen 16 dhe 17. Krimet e rënda, i akuzuari për terrorizëm kërkon të mbrohet nga një imam. Pas 5 muajsh mbyllet dosje për të akuzuar nga Mitrovica, tentoi të rëmbente 5 persona duke bërë thirrje të besimit ekstrem, faqen 12 dhe 13. Lajmi që vjen nga Zharza e pra e Firit, po e quajmë kështu poshtë në zonën e Rogozhinës. Rëndohet situata e grevistëve të Uris, Roskovecin, falni, rëndohet situata e grevistëve të Uris, një dërgohet në spital, bëhet fjalë pra për greven Uris banorve të Zharzës kundër shpërthimeve që po dëmton banesat në faqen 3, kjo shkrim.
Parashikimi yjeve, horoskopi vjetor për Britçapin, ujorin dhe peshqit, puna, dashuria dhe paraja në faqen 18 dhe 19. Ecim më tej, kalojmë në një tjetër të përditshme, është gazeta Tema, e cila vjen me titullin e saj të madh. Mbasha alergon të vjetrit në thojza nga PD, harron protestat në faqen 4 dhe 5. Spastrimi me bekimin e Berishës të rinjtë në listat e 2017-s. Heqja e mandateve të Selamit, Tahiri dhe Roshit, ja kur vendos Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, i Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të martën do dëgjohen në faqen 5. Hetim gjyqtarëve që liruan Lul Berishën, Prokuria Krimeve të Rënda na shmangën në faqen 6 dhe 7. Kush është Laçani që tentoi të përdhunoi 22 vjeçaren në Tiranë? Pse e liruan vajzën pas lutjeve në faqen 7? Ka qenë sigurisht një ngjarje e rëndë ajo që është regjistruar mes Tiranës, trëmbehet një vajzë dhe tentohet përdhunimi i saj, sigurisht që është një ngjarje shumë e rëndë. Duhet të merremi pak më shumë me këtë ngjarje sa me alkoolin që nuk duhet pirë, gjithsesi edhe për festa. Çmimi i energjisë elektrike nuk rritet. Në faqen 10 dhe 11 është lajmi pra që vjen nga NTI energjisë. Antena brenda familjes në faqen 2, lajmi në faqen 4 shuhet aktori i madh Bujar Lako. Rolet. Editoriali vjen nga Skënder Minxhozi, viti tragjik 2016 dhe boshlloku i atyre që ikën në faqen 8. Mentor Kikia sjell opinionin Vetingu, Vangjushi dhe Lulzim Berisha, faqen 8 dhe 9 fakt. Ka qenë edhe dje në media. Ilvatare, drejtoresha e lajmeve në televizionin Ora News, për çfarë do ta kujtojmë 2016-ën është të shkrimin në faqen 9. Dalemi tani në gazetën Mapo. Titujt kryesor të gazetës Mapo është pra debati për planin urbanistik, si do të jetë Tirana 2030 dhe pse e konteston PD. Kryebashkiaku Erion Veliaj dhe arkitekti italian Stefano Boeri prezantojnë planin e ri urbanistik të Tiranës. Palet ndahen për mungesë transparence, ende pa u parë projekti. Çfarë do të jetë Tirana 2030? Nga tramvaj, rikthimi të tramvaj, rehabilitimi i tri lumenjve, projektet energjetike dhe krijimi i kurorës së gjelbër me përfshirjen e 7 njësive administrative. Fatet e planeve urbanistike të mëparshme dhe qendrimet e Erion Veliajt, Leonard Ollit, Besnik Aliaj dhe Aldin Dalipit i keni në faqen 3. Bujar Lako, ikën një stoik një zë dëshpërues për teatrin e kineman, është titulli që ka zgjedhur gazeta Mapo në faqen 2, darën nga jeta në moshën 68 vjeçar aktori Bujar Lako. Titulli pra që reflekton vërtet një situatë të frikshme, ISIS po bie, a është kthyer lavdrim muajxherin në Kosovë, është një pyetje që ngrihet. Humbja e ISIS-së në fushën e luftës dhe rrudhja e zonave të terrorizmit janë duke shtyr luftëtarët e saj të rikthehen dhe të ndryshojnë në shënjestrat e tyre. Objektivi i tyre është Europa, paqen 5. Mandatet e Tahirit dhe Selamit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i therret në seancë dëgjimore është shkrimi në faqen 4 të gazetës Mapo. Ndërkohë që suplementi Mapo Ekonomi, bujësia e asfiksuar nga kriza investimeve në faqen 9 e në faqen 11, pra janë gjithë detajet lidhur me ekonominë bujësore. Editoriali nga Arjanë Quri, Krishtlindjet pa Krisht është në faqen 7, pra ky qëndrim i Arjanë Quri. Komentin në faqen 7, histori në kohët e lebrës në Doan Dani, ndërko që Thomas Kolman vjen pra i përkthyer në Shqip, në gazetën Mapo, strategjia e Trumpit ndaj Kinës është në faqen 7. Ngërçi nga Bujar Kapexhiu është interesant vërtet, pa qartësi, nuk po e kuptoj kush është Rama e kush është Kodheli, thot Koço Kokdhima, sigurisht në këndvështrimin humoristik të Bujar Kapexhiu në ngërçin e tij të përditshëm. Kalojmë tani në të përditshmen Standard, vazhdojmë me titujt kryesor të kësaj gazete. Eliminim gjyqeve, njohja e viteve të punës, flet drejtoresha, si po procedojmë me ankesat dhe periudhat e sigurimit, shkrimin faqin 10. Drejtoresha e përfitimeve pranë Institutit Sigurimeve Shoqërore, Solida Dibra, qytetarët së parit i drejtojnë organeve të sigurimeve shoqërore dhe pasi të marrin përgjigje përfundimtare, mund t'i drejtojnë gjykatës. Pra nëse janë të pakënaqur, por sigurisht nëse nuk u jepet zgjidhje të pakënaqur do të jenë, kështu që duhet të marr maksimalisht prej këtij vendimi që është për të verifikuar vitet e punës, pra që rezultojnë të humbura.
Taksat e reja për qytetarët e Tiranës. Ja sa parashikohet zhvatja e kryeqytetasve. Velia e rrit taksën e pastrimit, pagesat për parkime dhe taksën e ndikimit. E keni në faqen 89 të gjitha të detajuara, pra taksat që do të paguajmë pak më shumë vitin e ardhshëm. Ndoshta pak shumë më shumë. Shuhet ikona e filmit Bujar Lako, Meta, mirënjohje generalit, Basha i papërsëritshëm në faqen 21 të gjithë detajet, pra lidhur me edhe me mesazhet e ngushtimit që vijnë nga personalitetet e edhe të politikës. Opinioni vjen nga ndriçim me Meti, nuk është fjala tek 10.000 lekshi, por tek digniteti në faqen 20. Rëndohet gjendja, dy grevistë të çohen në spital. PD, qeveria të dëgjoj zërin e banorëve të Zharrës, në faqen 4 është shkrimi pra që vjen mbi greven e urisë të banorëve të Zharrës. Dreka me prokurorin, PD, Alibeaj, Velia i mik special i prokurorit që ka në dorë dosjet e tij, në faqen 3 është një foto e drekimit mes Velia dhe prokurorit. Gati ligji i ri, zhbllokohen kreditë buta, 95 milion lek nga buxheti i bashkisë shkon për strehim, në faqen 11. Në Tiranë, ju lutem më mos më bëni gjë, jam e lidhur. Dy laçiane tentojnë të përdhunojnë 22 vjeçaren, në faqen 5. Absolutisht një ngjarje e rëndë kjo që duhet marrë vëmendje. Padorashka, koncensionimi i Shqipërisë, qeveria harron premtimet e fushatës, si po jepet shëndetësia me koncension. Mister është suplementi i çdo të martje në gazetën Standard, vjen sigurisht me disa gjëra interesante, sekrete dhe gjëra që u fundosen me Titanicun, zhdukja misterioze avionit 401, pesë krimet më misterioze dhe më të çuditshme i keni në këtë suplement. Kalojmë tani në të përditshmen Telegraf, e cila vjen me titullin kryesor, administratorët e rinj të pallateve, kujdes fillojnë me 1 janar, agitatorët e fushatës 2017, rilindja desanton rreth 5.000 debatikas elektoral në pallatet private të maskuar si administrator. E vërteta aktivizmit të tyre ka si prapavi krijimin e celulave zgjedhore, dhe bërjen e sondazheve, evidentimin e kundërshtarve dhe manipulimin e indiferentëve, në faqen 3, është ky shkrim. Kalojmë në titujt e tjerë. Dekriminalizimi. Sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendos për 3 mandatet e Shkëlqim Selamit, Dashamir Tahiri dhe Elvis Roshit, në faqen 2 shkrimi. Greva Uris, PD thirrje qeverisë, zgjidhni urgjent problemet e banorëve në Zharrës, shkrimi në faqen 2. Projekti, kur do të hiqen gjobat e vendosura gabim për të vetëpunësuarit, faqen 3. Intervista Marco Bello, ligji plerave, prova e kapjes së shtetit nga mafia ndërkombëtare, kryeministri të inkriminuarit zgjedhjet e 2017 dhe blerja e votave. Vetingu të mos përdoret nga shtetarët për ta vënë drejtsinë në shërbim të interesave të tyre, shkrimi vjen në faqen 4 dhe 5. Ndalet zëri general gramafonit, lamtumira për aktorin Bujar Lako, shqiptarët dhe bota e artit për cilin me dhimbje humbjen e simbolit të vlerave të kinematografisë, faqen 10 dhe 11. Ali Aslani, vlonjati që fsheu enigmat e pushteteve, e filloi si kryesekretar Ismail Qemali t'i këndoi maskarenjve zogu Qemal Stafës dhe Partisë së Punës, dyer kryebashkiak. Fjalimi kur u varros Ismail Qemali, autori këngës Vlora Vlora, delegat në dorëzimin e kurorës Viktor Emanueli dhe miqësia me Hysni, kapon të gjitha detajet në këtë dosier në faqen 14 dhe 15. Sporti vjen me disa tituj, Lucien Nurishmi, futbolli dhe transparenca e FSHF, Xhevdet Zekaj, Altafini, futbollisti Çudibërës. Kuksi, goditje në Milano, kërkon nigerianin Favur, në faqen 19, 20 dhe 21, keni këto tituj. Mozaik dhe aktualitet, Bardhyl Berberi, për çfarë t'ju falim, është një nga tituj që vjen pra në faqen 2, kushëriri i ministrit merr 1.000 euro për një vull, po në faqen 2. Pak merr ka 1.000 euro. Ymer Minxhozi, shtatorja e mbretit të vetë shpallur, vrasja e dytë e Bajram Curit, në faqen 16 dhe 17. Mjekësi i ilaçet ramutizmale shkaktojnë anemi dhe 7 dhimbjet që nuk duhen nënvlerësuar, të gjitha këto në faqen 22. Opinion dhe koment, kontrolli i lartë i shtetit dhe reforma territoriale nga Niko Nako dhe Muhamed Kavaja i keni në faqen 89. Festivali që na zhgënjeu nga Tasim Demira i regjizor në faqen 5, vjen kushkim. Kalojmë tani në gazetën 55, titulli kryesori i kësaj gazete është "S'keni parë gjë akoma", është Erjon Veliaj. Tre kallëzime për krimet të rënda prokurori i Tiranës drekon e darkon me Erjon Veliajn, e keni edhe këtë foto, pikërisht të një nga momentave të
komunikimit mes sigurisht në lokal. Tjetër abuzim, miratohet masterplani Tiranës në favor të klientit të Ramës, Stefano Boeri. KLSH, Bashkia Tiranë favorizon kompanitë autobusve, u abuzua me rritjen e çmimit të biletës. Në brendësi, përse nuk e shkarkon kryeministri Elvis Roshin, çfarë tjetër duhet të bëjë që Edvini të mbajë qendrim? Alarmi i Espresso, Gjelati Lavdrim Muaxheri kthehet në Ballkan, vet i 400-ti është lajmi pra që vjen nga gazeta italiane. Dështimi i doktrinës Obama, Geopolitics është politikus është rubrika. Omazh lamtumir general Bujar Lako, shuhet ikona e filmit dhe teatrit Bujar Lako është titulli që vjen nga gazeta 55. Suplement është si gjithmonë në Japonia, një mik më i afërt se Kina e gjeni në brendësi, sigurisht me detaje dhe analiza rreth zhvillimeve edhe gjeopolitike të që kanë në qendër Japoninë. Kalojmë tani në gazetën Rilindja Demokratike. Titulli i saj i madh është Kjo band duhet hequr qafe. Lubonja, kam frikë se viti 2017 do të jetë viti kaosit total. Luftë bandash në qeveri. Biznesi 467 milion euro i naftës dhe greva uris në Zharës nga Armand Mao në faqen 7. Nërkohë në kryet gazetës kemi edhe titujt e tjerë, masakra e Tiranës me planin urbanistik, kalon për miratim në mënyrë klandestine dhe në ditët e festave është lajmi pra që vjen për planin urbanistik të Tiranës. Prokurori Tiranës, Lodra e Veliet në faqen 5. Lamtumira e generalit të skenës në faqen 9. Pse Ina u refuzua në Strasburg në faqen 5. To janë titujt kryesor, sigurisht që vinë, por kemi edhe qëndrimet editoriale. Shqiptari i vitit, kujtim nga vjen ky shkrim nga kujtim Shabani në faqen 6. Krishtlindja dhe hipokrizia postkomuniste shqiptare nga Artur Zhej është ky shkrim në brendësi. Ndërkohë kemi edhe titujt e tjerë, do rritet sërish çmimi i energjisë për bizneset, pasojat bien mbi qytetarët që do të blejnë më shtrenjtë. Taksisti, zagarat e Ramës më dhunuan në praninë të tij në faqen 8. Është shkrimi i gazetës Rilindja Demokratike që përmbyll faqen e parë të për të ditë sotme. Dalemi tani në gazetën Ballkan. Pronat, fondi 300 milion dollarë, si bëhet shpërblimi i mirënjohshëm, skema agjencisë së trajtimit pronave për vitin buxhetor 2017. Instituti i Sigurimit Shoqëror shtesë pensioni për 6 kategori, 3000 përfitues, persona që bën punë të vështira dhe kanë dalë në pension njëtetor 93 deri në 31 dhjetor 96. Fakt tjetër u tha, tjetër u bë, sepse u tha për të gjithë pensionet që kanë dalë në këtë kohë, por tani është vetëm për ato që kanë bërë punë të rënda, pra që janë klasifikuar naftë, tekstile dhe disa sektor të tjerë të rëndë. Viti shkollor 2016-2017, 2900 bursa për nxënësit nga 3183 lekë në 6365 lekë në faqin 6, por edhe njerë për duhet përsërisa të thirin që bëri zotëria një ditë më parë, pra që të liet më shumë ko për aplikimin, që u kanë betur vetëm 2 ditë e gjysëm mundësi për të aplikuar për bursat e fëmijëve, kuptohet për ata që janë në universitet. Bashkia e Tiranës, buxheti 2017, taksat dhe tarifat që do të paguajnë bizneset dhe qytetarët. Dekriminalizimi sot vendoset fati mandateve deputetëve dhe Roshit i thret KQZ. Intervista Ministja Kodheli, ushtarët shqiptar po mbrojnë kufirin grek në faqen 2. Zbardhë dokumenti i CIA-s, lufta midis Shqipërisë dhe Greqisë vazhdon edhe sot. Ndërkohë që keni edhe rubrikat e tjera që vijnë në brendësi dhe editorialet. Kalojmë tani në gazetën Integrimi, organi lëvizjes socialiste për integrim. Nimet Musaj, iniciativa konkrete dhe përkushtim në shërbim të qytetarëve, LSI në këshillin bashkiak të Fierit. Intervista kryetarit grupit, këshilltarëve të LSI-s në Fier. Titujt e tjerë, LSI, forca e fjalës mbajtur, interes europian i vendit, leitmotivi ynë është ky titull pra që vjen në shoqëruar me foto. Ndajt nga jeta aktori njohur Bujar Lako, Ilir Meta, trishtim për të gjithë, mirënjohje për generalin e madh të artit Bujar Lako në faqin 5. Lugina e Nika i Mërturi, destinacioni preferuar për turistët vendase të huaj në kërkim të aventurës në faqin 10, krajina në rrethin e Tropojës, por ka nevoj për investime dhe rrugë sidomos. Agron Çela, solidariteti vlerë LSI-s, gjithmonë pra njerëzve në nevojë është deputeti i Shkodrës, festat e fund vitit. Titujt e tjerë, titujt i komenteve vjen në i përfaqësuar nga Peter Schneider nga Die Welt, liria në luftën e saj kundër terrorizmit dhe sërish janë titujt kryesor që vijnë në gazetën Integrimi. Ndalemi tani në shtypin sportiv, do të flasim për titujt e Sport Express.
Berisha, zyrtarisht në Çeçeni, 2 milion euro deri në 2019-ën transferimi, pra bëhet fjalë për Bernard Berishën, ish lojtarin e Skënderbeut që ka është transferuar tek skuadra ku luajnë dy shqiptarë të tjerë, bëhet fjalë për Balajn dhe Roshin. Pra te Tere Grozni. Është një transferim i bujshëm. Intervista, De Biazi thumbon Avdijajn i famshëm vetëm prej klauzolës në faqen 12 është citimi, pra që e dha në emisionin Ora Scanner, pra të kolegu Çarçani, ku sigurisht foli edhe pra Avdijajn dhe dha edhe sigurisht vlerësimin e tij, megjithse pra sigurisht ruajti edhe vlerësime pozitive. Kemi titujt e tjerë. Nuri paguan për vllaznin. Biznesmeni Nuri, pra biznesmeni i njohur Lutfi Nuri, i cili edhe më parë ka shprehur interesin për të marrë drejtimin e klubit, tani ofron fazën përgatitore në Turqi, faqe 7. Pra Lutfi Nuri mund të jetë një prej zgjidhësit të hallëve të skuadrës vllaznin, sidomos me paratë. Titujt e tjerë që vinë në brëndësi. Boniface te Partizani, serbi balotazh me Sukajn është pra lajmi zbulohet se FSHF do të financoj tre fusha për klubin, ndërkohë në faqen 2 janë të tituj. Superliga, Skënderbeu vendoset në janar për trajnerin talenti Zeka drejt Monakos në faqen 3. Kuksi jo vetëm afrime gati largimi i parë, faqen 4. Kamurtari Idrizi Mezani, kok më kok për përforcimet në faqen 6. Luftetari vjen goditja e parë, Lamçe vishet bluzi është në faqen 6 ky shkrim. Speciale nga Franca në Brazil, vera e nxehtë e sportit shqiptar në faqen 10 dhe 11. Rekordi Chelsea në histori vjen fitoria 12 radhazi, Antonio Conte sjell vërtet historinë në futbollin anglez në faqen 13. United Ibra Pogba show, djajt fluturojnë drejt Europës në faqen 14. Ngjitja Manchester City i falet penaltis e gdhini dyti, faqen 15 janë titujt që vinë në këtë gazetë për sot. Ndërkohë do të ndalemi tani tek gazeta Gol. Shpet e shpet titujt kryesor, Lazio gati ti trafishoj pagën Strakoshës, është arritur për shfutojse marveshja me 21 vjeçarin shqiptarën, faqen 2. Milan të shkëlqyërit dhe të rëzuarit e vitit 2016, është titulli pra që shëqërohet me këtë foto, shumë interesante për tifozët e Milanit, sidomos. Qëndër sulmuesi Ardit Hoxhaj në radarin e gjysmës e ekipeve të superiores, analiza rikthimi i shkodranëve shumë zhurm për asgjë të vllaznia. Luftetari u rrëmbën një sulmues djemve të detit. Klubet janë në kohë bilancësh, por edhe lumtime në merkato për t'u përforcuar. 19-vjeçari për Skara rikthen para kohe Reymanan te Manain te Interi, është lajmi që vjen në brendësi pa në faqen 2. Nuk jeci dhash mirë Reymanaj tek skuadra e Peskarës. E mbyllim këtu leximin e shtypit të ditës, sigurisht që kush ka interes të hyjë më thellë dhe në brendësi të gazetave, ne do të jemi vetëm për pak çaste në hapësirë të publicitetit, të kushtuar publicitetit, pra biznesit, dhe më njëherë do të kthehemi për të mos marrë shumë kohë, publicitet të kthehemi më njëherë pas pak. Jemi rikthyer, jemi drejt për së drejti miq, është momenti për të komunikuar në telefon 04-23-44-720 dhe 069-670-24. Pa më përkohë do të presim telefonatën e parë, se mase u zgjatëm pak me publicitetin, por presim më njëherë, pa i humbur asnjë sekond kohë qytetarëve që janë linjë. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Më mëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Jam një zonjë nga Fushorsi. Po, mirë se erdhët. Po, ju urej festat, gëzuar, po shumë. Gëzuar, zonjë, faleminderit shumë. Dhe ju përgjithsej për një mision që keni taman serios dhe taman që i merrni parasysh hallet e problemet e njerëzit. Faleminderit shumë. Unë trajtoj menim ekonomike. Dhe ku kena marrë librat e fëmijëve, pagesat i kena bërë të plota, dhe përgjigjen na kanë vënë që do t'i merrni, do të kompensoj me lekë të librave totalisht 100%. Po, e vërtet, shumë e vërtet. Pra, personat me aftësi të kufizuar dhe ata që trajtojnë me ndihmë ekonomike, pritej që të kompensoheshin madje që në nëntor, por kjo gjë nuk ka ndodhur. Mirë është s'nudhi përpara, po para Krishtlindjeve na i prunë dhe na i kanë prunë gjysmë ke 50%. Pra, nuk ju kanë kompensuar plotësisht, se u tha që do të jepeshin vetor, ëh? Absolutisht.
kërku aty se si ku t'intereson. Kështu ka ardhur në shtetit. Okay, do të intereson, padyshim që kjo nëse ka qenë, pra, nëse parashikohet kompensimi i plot 100%, atëherë duhet bëhet 100% dhe dikush do t'jap i shpjegim pse është bërë 50% dhe ne më njëherë do ta kërkojmë. Ministrisë së Arsimit apo institucioneve tjera që kanë për detyrë institucioneve që prodhojnë librin shkollor. Shumë faleminderit zonj. Faleminderit shumë për. Edhe unë ju falenderoj shumë. Ju përshëndes dhe përshëndetje gjithë fusharzit, sigurisht një vend i bukur, por që ka nevojë për vëmendje se vërtet ka vështirësitë veta si një zonë ku më së shumti jetohet në kohë dimri të vështira. Faleminderit shumë zonjës, ndërkohë presim më njëherë një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëserdhët, ju përshëndes. Më duket se jeni pak si me grip sot, më duket. Jam pak. Faleminderit, ju shkuar. Adio. Faleminderit. Atëre. Unë po njësë me denancim në Eravës. Po. Këtu, në Vlorë, kemi dy ditë, kemi një person të sëmur, person të familjes, pjesar familjes. Dhe shkuam ke ambulantë dhe ditën e djelë, me dhime të teksurat të gjurit, këmës. Ditën e djelë në ambulantë dhe kryesore në qëndër, kishtë e vetëm sanitar, nuk ka asë një doktor, të specializuar për këtë punë. I drejtojmë i ambulantë dhe lagjes. Ishte mbyllur me drynë. Drejt. I drejtojmë spitalit qendror. Në adhan përgjigje për sot. Pa, do të jenë pushim, të jenë pushim. Sot do shkojmë në ora 8:30 sa pin kafe në adhan. Qartë. Absolutisht një problem që duhet thënë me zot lart, sepse i vetmi institucion që nuk pranon pushime është shërbimi mjekësor. Apo jo? Jo, më fal, më fal. Ujësiel si punon. Po pra. Ka ujë, 24 orë. Të se bë pushim ata, mos në bilin ujë. Pak pra ne thash, shëndeti nuk pyet për pushime. Do t'jetë dikush. Më falë, policia rendit punon. Osheja punon, kemi dita. Pse si fikin dita 2 dita ta? Të bëj pushim. Qartë. Atere. Unë do kondoktuar pra me jojë gjithësësi. Faleminderit shumë. Gjithësësi. Ju urojë popullit. Shqiptarë kërdo që ndohet gëzuar festat e vitit, fund vitit. Gëzuar. Vesa ti edhe juve. Faleminderit shumë. Edhe për një lutje popullit të Vlorës, që të kalonë sa më gëzushëm, ta në të pinë të bëjnë qef, po i lutë e mos të smuren, do zoti ka doktora atë natë. Qartë, absolutisht, unë të falenderoj shumë, sepse kjo është një temë që na doli edhe dje, na ka dalë edhe gjatë ditëve, vim faleminderit shumë. Pra, ambulanca, qendrat ambulatore të shëndetit, pra ato që janë në lagje, që ne në fakt du t'i drejtohemi pa tjetër atyre se po të shkojmë në spital nëse nuk i e drejtuar se konsiderohet si mjeku familjes, pra nuk të qasin në spital. Pra na e shumë rëndësishme që dëgjendet një zgjidhje, unë nuk e di se kush e ka dhënë të shtun e djel pushim apo ditë festash, sepse prandaj mjekësia është një shkencë humane, është një institucion human ku duhet ketë pa tjetër shërbim. Pra, nuk mundet të mendohet që të ketë pushim në institucionet shëndetësore. Me drejtë bërë i krahasime zotëria, policinë, ujësiel, si osheja, etjetjet, cilët në shërbejnë në këto ditë. Dhe nuk në lënë të rinë pa drita, pa uje dhe pa sigurisë, kështu të në merë lumi pastaj. Kështu që duhet pa tjetër se mundja nuk pyet për pushime, të gjendën zgjidhje, të jepen, pra ka turne, ka rregullohen të gjëra, sigurisht kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë, duhet të shmangët edhe këtë moment. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Jam një invalid nga fshati Sukstrum. Po, në çfarë rrethi, zotri? Edhe Sukstrum, rrethi Fierë. Fierë, po. Edhe kam dungë pa marrë pensionin, invaliditet. Po pse? Nuk e di, më në ndore edhe dhe ndore jo. A, nuk i kanë sjellë, pra, nuk i kanë sjellë. Po, nuk e ka sjellë, po për shasyr. Qartë. Po, e shpërblimin... Për shasyr nuk e ka sjellë. Po shpërblimin e morët? Jo, asë më i dhejtore të shpërblim. Qartë. Ndërkohë që shaj u kanë thënë, pritët vinë pakten para vitit ri që të interesohemi të ndërtu? Po, jo, edhe për shumë dhe aji që në tanë të pensionit. Po? E pjetëm dhe sa jo të nuk rënë e rëkova, që ka më zikë. Kuptoj. Okej, të interesohemi të pyesim çfarë ka ndodhur, pra në mesa dini ju, apo sigurisht ju jeni interesuar vetëm për zonën tuaj, kjo ka ndodhur në gjithë zonën, apo vetëm në pak njërës? Për vetë në këtu, shtamë që këtu. Okej.
Faleminderit shumë. Po, faleminderit. Po, faleminderit shumë ju, absolutisht që ky është një apel që duhet dëgjohet fort mirë nga ata që pra kemi vonesa gjithandaj, ëh, kemi pasur gjatë gjithë këtij viti vonesa me ndarjen e parave të personave me aftësi të kufizuar. Ka pasur vonesa me nga 5-6 ditë, 10 ditë, edhe 20 ditë që ne i kemi trajtuar e pasere. Por tani në prag të vitit të ri ka kaluar Krishtlindja. Invalidët me çfarë duhet festojnë? Apo nuk festojnë ta, duhet festojnë mbas kur të shkojnë lekët dhe kur shkojnë destinacion, festojnë më vonë, s'ka problem. Mendojeni si për veten tuaj, ju lutem shumë, çdo institucion, çdo njerëz që ka në dorë fatin e këtyre njerëzve, t'i ndihmojnë, t'i asistojnë dhe t'ju japin atë që u takon. Shpërblimet ashtu siç mund të bëj me pension, siç u bë me pensionet, mund të bëj edhe me invalidët që ti merrin me një lloj grafiku e mos presin tani janarin, ndoshta me shumicë nëse nëse sot është data 27, 28, fillon në halakatet puna, nuk ka shërbim të mirë në institucione në prag vitit të ri. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Alo, mëngjes. Më mëngjes, zonjë. Jam zonja Durrësit. Po? Sot mora për një përshëndetje, shumë të thellë në zemra ime. Faleminderit. Përshëndes stafin tuaj, që më keni ndihmu, që tjetër kush jo shtetis nuk lëvizi fare për mu, dhe ju ndim ju përshëndes të gjithëve. Sigurisht është shumë modeste. Faleminderit. Më së mane që jep gjithkush. Faleminderit shumë shumë pak zonjë. Faleminderit juve. Është shumë pak ajo që është bërë këtu, sigurisht ne apelojmë të gjithë ata që kanë në dorë fatet e njerëzve. Flas këtu në këtë rast e kam drejt për së drejti me Bashkinë e Durrësit, me njësinë administrative ku zonja jeton, të kenë vëmendje dhe sigurisht të bëjnë mirë në këtë fund viti, të ndihmojnë ata njerëz që vërtet janë në nevojë. Më fal, nuk duan t'ja din fare, po juve gëzuar e përshëndetje. Gëzuar, shpresojmë vërtet që të zgjidhni hall sa më shpejt. Faleminderit familjen tuaj e kudo. Faleminderit, e falenderojmë sigurisht kolegun Erion Korini, i cili e mori iniciativën për të ndihmuar zonjën. Faleminderit shumë dhe e përshëndes. Urojmë vërtet që shteti të ketë vesh të dëgjojë në këtë rast, sepse është vërtet një familje që ka nevojë për dorën e shtetit. Ashtu siç është rasti i një tjetër familje që mori nga një fshat i Fierit një ditë më parë, pra dy ditë rresht ka marrë dhe kërkon ndihmë në fshat i Patozit, në fakt më saktë. Nimojni njerëz, nimojni një shtet, nimojni këta njerëz që kanë nevojë vërtet të shumë madhe. Edhe vet njerëzit mund të bëhen pak më solidar. Ti nimojnë që të kalojnë momente të vështira. Gjithë secilit na bien jetë kalojnë momente të vështira, po pa ndihmën e dikujt është vështirë të kapërcejmë dhe duhet të falendëruar e vlerësuar çdo njerëz që e jep ndihmën atëherë kur njerëzit kanë nevojë. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Alo? Mirë mëngjes. Mirë. Mirë, faleminderit. Po juve si jeni? Jam një banor nga Kamzo. Po. Jam invalid pune. Po. Edhe kam tre fëmijë në shkollë. Edhe ke bashkia unë do të marr një rrokë sociale nuk na japin. Pse? O thot nuk takon thot. Po pse s'takon, a e argumentojnë? Në pas rregullore, se kur vajti më intereson të takon, thotë shko aplikoj, shko aplikoj, çdo muaj shko i aplikoj, ka një vit që po aplikoj, thotë nuk takon, nuk ka ton pikë thotë. Kuptoj, po çfarë pikë nuk unë nuk ja provim me shkrimë me gjëra se s'ka pikë. Qartë. Po keni kontaktuar me drejtuesit e bashkisë që ta shpjegoni? Ja, vajti bashkisë çdo muaj, çdo datë një, shkoj ose çdo datë ditë, shkoj thotë nuk ke fituar thotë. Po çfarë shitova sa nuk ka pikë, po nuk. Po me ndihmën ekonomike që vjen pa pjesën tjetër që ta trajtohet pa si ju besoj se si invalid, merrni pension invaliditeti, vetëm kaq. Vetëm kaq marr 68.000 lekë. Kuptova. Trashëni kam shkollë, nuk e kam sur pa punë. Po, librat ja u kthyen në paratë librave që paguat në fillim vitit për fëmijët apo? Po kam dhënë tash këtu një vajt ka 2-3 ditë karrat madhe shumë. E kuptoj. Radhe madhe për të marrë sigurisht. Okej. Okay. Unë absolutisht të falenderoj dhe të shohim sigurisht se çfarë mund të bëj Bashkia Kamzës, t'i apelojmë këtë si çështje Bashkisë Kamzës që sigurisht tani ky sistemi ne po çajm sistemin e madh që thotë ndihmë ekonomike, po duhet vlerësuar realisht, duhet preket në plagët për të kuptuar se si mund të shërohen dhe nuk mund t'i besohet absolutisht vlerësimit a priori që bën sistemi kompjuterik. Pra vlerëson nëse se tani çdo njeri në këtë vend, në edhe në vendet më edhe në cepat më të
më të varfër të këtij vendi një televizor e kanë në shtëpi, por kjo do t'i penalizojë sigurisht njerëzit që të marrin tendime ekonomike. Zotëria mund të ketë televizor, mund të ketë edhe frigorifer, por nëse s'ka çfarë të futë në to dhe nuk ka mundësi të paguaj për atë taksen për të parë diçka në televizor, atëherë për çfarë i duan këto? Kështu që duhet të parë plaga, duhet të prekur plaga. Edhe ky është një apel për bashkinë e Kamzës. Zotëria ka një vit rresht që interesohet dhe sigurisht nuk merr zgjidhje. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes, gazetari ndërruar. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Shpresojmë dhe urojmë, pa dyshim. Unë kam punuar 17 në Greqi. Një për të sigurim së të qërë, ne kemi drejtë, o marim pension, së o marim pension. Ky shtet jonë ka ndëryrë, se ja përna vinë moshë, në që qa do bimë. Po, si mund t'i kërë. Kjo është një problem, fakt që ende nuk është zgjidhur, problemi i pensioneve, pra i viteve të punës, sigurimeve në Greqi. Kemi kontribuar atje. Pa, dyshim që po. Pra, është një përpjekje me Italinë dhe me Greqinë. Kemi njohur me Luksemburgun, ë, se kjo është kemi zgjidhur problemin. Luksemburgu është një vend i vogël. Po pra, jo, se këtë doja të thosha. I kemi njohur kontributet e migrantëve apo ndërsjellta me Luksemburgun, me Liechtensteinin, edhe me ca vende të tjera që nuk ka shumë. Por me Greqinë dhe Italinë akoma nuk është arritur një marrëveshje shkurt, për ta thënë, pra nuk ka. Si do bëhet punë, se ne kemi kjeta dhe pensioneri, pensioni, ku do ta marrë? Nëse nuk arrijet marrëveshja dhe nëse nuk bëhet njohja ndërsjellët e pensioneve, atëherë këto 17 vite, pra, ose nëse zgjidhni të merrni pension në Greqi me këto 17 vite, i humni ja vitet në Shqipëri. Pra, kjo është logjika. Njëra ja, ne themi ma se bëmi antar të BE-s, si ti marrim bashkë vitet këtej dhe andej, se këshu bëhen këto. Qarë. Ne do mbetemi privrëse dhe këtë janë. Me gjitha të duhet të bëjmë presion pozitiv, flasim gjithmonë. Që është një njeri, këtu janë 500 veta pjera vjetë. Absolutisht. Këtë është një ndime madhe e përbëndin, nuk është për neve vetëm. Kuptoj pa tjetër. Pra ne duhet, sigurisht se ka jërë... Pa dushim. Kemi punuar. Pa dushim. Pune rëndë. Pa dushim, po. Se nuk e lanë punët për shqiptarët, punët më të leta, këtë duhet të kuptojmë... Jo, kemi bërë zemarë që kishim këtu, kemi punë nuk kemi po. Po që të parë në një diçka, të marim diçka një gurë nga puna jonë, është punë, kemi bërë punë, nuk kemi kontribuar. Qartë. A me gjitha të falenderoj shumë, kjo është një presion pozitiv që du të bëhet nda institucionet shtetërore që po negocioj... Pa tjetër. Është në negocim, a? Du të themi këtë gjë që është në negocim me Greqinë dhe me Italinë. Sigurisht me Italinë është më e mundshme arritja, një marveshje me Greqinë të konsiderohet si më e vështirë. Flasë nga ekspertët, shpresojmë që edhe absolutisht du të besuar, sigurisht në reciprocitetin. Në BE, që do fundeshim në BE, nuk ishte nevojë dhe... Jo, do njëshin automatikisht, pastaj, pra ne ishte... Njëshin automatikisht, ato, po ne pas të rritim. Po, e në du të presim dhe ca vite, kështu që kjo është problemi, ma. Po, ca vite ne do gjithjem, i ku mosha. Falenderoj shumë, uroj vërtet që të nëmeret. Falenderoj shumë, ju përshëndes. 2017 do të gjithë aty... Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve gjithashtu me njohje edhe të këtyre viteve të punës, padyshim, pse jo. Urojmë që negociatat dhe sigurisht komunikimi mes dy shteteve ka kohë që vijon, por shpresojmë që të arrihet një finale, të njohjen e viteve të punës, pra të ndërsjellta, dhe të kenë mundësi që shqiptarët që kanë punuar e kontribuar në Greqi të gëzojnë pensionin siç u takon. O këtë jo andej zgjedhin vet pastaj, por rëndësi ka të njëjen vitet e punës. Presim tjetër telefonata, mëngjes. Zoti Patrik, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i dashur, përshëndetje. Si u kam sot? Me ty, stafit. Faleminderit. Po shi shprek një nga Shqipëria mesme që po qajti fëmija si ka dhonë nona me pi. E drejtë është. Dhe ne për ne morim ka shpesh, po ku të një gjoj ty si flet, dhe shpresoj me atë gjuh që keti, me atë zemër që të ka dhonë Zoti, ti na i qanë dhe na i kryn hove tona, vetëm i një gjimi në që në bo, është i gjoja modhe. Sigur që ishte vetëm kaq. Do doja të ishi më shumë, por dëgjo, dëgjova disa njërës që kanë filluar të ndajnë, pra, si që u tha, si do u premtua, ka shumë që do t'jepeshin në dhjetor në Shia, kanë filluar të ndajnë leket e kompensimit librave, me që ju e keni pasu një ndër problemet të tuaja. Po, kanë fillu si duket me zona. Kuptoj. Kene akoma s'ka ndonë leket e librave, akoma s'ka ndonë leket e invaliditetit. Dhe shpërblimi normalisht, jo. Normalisht shpërblimi s'ka ardhur akoma. Atëherë ju lutemi, ju media mund të intereseni dhe të na ktheni në përgjigje nëpërmjet gazetarëve të gazetave.
Okej. Okay. Të kemi halë data 27 sot. Unë e thash pak më parë, sot është 27. Po. Duke kalu gjdo ditë, ke pasysh mushin gjepin e mësa urlin që penin e panalin patën me mori pull frigoriferi. Absolutisht, ky është një shqetësim shumë i drejtë dhe sot është data 27. Edhe nesër, edhe nesër mund të jetë një ditë, u flas për institucionet që kanë detyrimin t'ja sjellin atë 20.000 lekësh, pak apo shumë, çon si ka tani me që e kanë ndar për t'ja u dhënë, mos presim janarin se nuk festohet në 5 janar viti i ri, po festohet në 31 siç e kanë të gjithë traditën e tyre dhe nuk ka justifikim vonese. Përderisa janë vënë dispozicion paratë, ashtu siç u bë për pensionistët, një grafik për ndarjen e tyre të bëhet edhe për personat me aftësi të kufizuar, invalidët dhe të verbrit, të cilët kanë mundësi të marrin në kohë këto para. Të krijohet një spërtel, nuk i kushton asgjë këtyre institucioneve që bëjnë ndarjen e parave, të krijohet një spërtel dhe thotë sot do t'i marrin 1 2 3 4 50 veta. Nëse kaq, po nuk e di pse nuk u shkon mendja te këto gjëra. Na ka vënë Zoti siklet patë mos na hudhë qeveria siklet dytë sepse bën dot më. Qartë. Megjithatë, sigurisht t'i apelojmë institucionet të bëjnë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju gjithashtu. Institucionet, qeveria, kush e ka në dorë për të ndarë, Ministria e Financave, Ministria e Mirëqenies Sociale, gjithë këto institucionet që janë përfshira në këtë proces, të gjejnë një zgjidhje që u japin këto para para vitit të ri. Pra datës 31, sepse më pas sigurisht nuk është se kanë vlerë, dhe dihet që dyqanet dhe tregtarët e kanë mbushur atë defterin dhe nuk japin më veresije, sidomos për vitin e ri, kështu që i lutem ndihmojeni sa do pak të njerëz që kanë nevojë edhe për atë 20.000 lekë të vjetër. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjesi. Mirëseardhët, ju përshëndes. Urime për misionin. Faleminderit shumë, mirë se u bët pjesë. Jam një invalid nga qyteti i Komës. Po. Kam 3 fëmijë, një kam qartën gjuhtuja, dy qëtë i kom e Ibrahim Rugova në gjimnazi. Po, gjimnazi Ibrahim Rugova në Kamës. Po. Edhe me kanë hequr ndimin ekonomike. Me kanë hequr kombesimet e fëmijëve për vërtetimet e fëmijëve që janë në shkollë. Po pse? A ka një shpjegim se patëm edhe një zotëri pak më herët që nuk e përfiton dhe fare ndimin ekonomike, ju jo kanë hequr? Se të shpjegim unë fëmijëve. Po, dakor, shumë drejt. Me dritat për një ditë, më me pagu, thot, ke kamot vënerë. Tani unë si qytetar jam me drita, me shketit me pagu drita taksa gjëgjo. Nuk se nuk me pagu në sigurimet një qalë që të shpërblimin e fmive, jo me invalid, të gjithë të tre fmive më galit. Sot, në momenti që të fillu e fmi a shkollë, të fillu zvërtetimin. Vërtetimin, para 2008-orit e lata nuk ka fillu, para 15-orit, kom vot, kom shumë vërtetimet, të ashtit të presish. Po për kombesimin e energjisë sot fill vërtetimin, urdo. Sot në momentin që e ke sjell ti sot do të paguajon. O zënje nderuame, urdoj ke të paguame nga momentin në moment taksa vërtetime gjitha. Ti si shtet ndaj me pse nuk mri. Kurse unë jam i detyruar të paguaj drita, nuk të mund të paguaj taksat, kurse ai sot ja. Po cilës vërtetimin hynë të qi. Po pra, po, atëherë, vërtetimin e keni quar që në kohën e durë, atëherë pëse nuk ka hynë fuqi, këtë se kuptoj unë? Po jë, sot, nuk të takon, sot, kur të qyën dhe primë. Po pa u hapë shkolla, ku ta mërë vërtetimin? Drejt, shumë e drejt. Energjin e pas, duj, lekte e librave, sot, kompensimin dhe ta mërë së plëtë, nuk shafë kohë, kuftë, dhe tonë, nuk i kene marrë akoma, asë kompensimin e librave. Asë kompensim libra, se në kumraj më këmë të drejtë shtetit, sot. Drita të si paguve në ditë, e ke ka më të vënet. Po kitë ka më të vënetë në time, shtetin dhe qytetarit, ku gjenët të bon? Qartë. Absolutisht një shqetësimi drejtë kjo që duhet marrë vërtet në konsideratë. Atë që me gotë në zhjën e shtetë, kujto se ka private, nuk ka punë e shtetit, nuk e kuptër kitë gjonë, që që a bëhet me t'i tukur. Qartë, absolutisht që do t'a interesohemi pra në bashkisë Kamzës, se t'kuptojmë se qëfar ndodhë me këtë problematikë. Ju falenderoj shumë që e ndatë me ne. Qartë, e kuptova drejtë, se është problem që e ndeshim për disatën herë këtë problem. Absolutisht një qështi që duhet të marë në konsiderat dhe bashkia, duhet të reflektoj pak më shumë në mëndje ndaj atyre personave që kanë vërdet nevoj. Tani të kuptojmë se në base
ka në i vendima në i arsye që personat që trajtohen me pension invalidi masë preashtohen nga skema. Por tja u shpjegoj njëzve dhe të mos t'i sorolasin dhe sigurisht të kuptojmë se çfarë ndodhe, invalidet a kanë drejt apo s'kanë drejt. Këto janë çështje që duhet të shpjegohen, sigurisht dhe të adresohen drejt. Po, në fundit, pakten për këto problematikat, kompensimin e fëmijëve, pra librave të fëmijëve në shkolle, mundësinë për të marrë bursë, fëmija, studentë, e tjetër, janë disa lehtësira që besoj se i përfitojnë invalidët më shumë se askush. Megjithatë, ecim më tej, presim tjetër telefonata. Në mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëserdhët, ju përshëndes, zonjë, mirëserdhët. Përshëndetje, jam në Përmeti. Po, me kënaqësi. Me këtë punë me asistencave më vëlla, kam dhe fëmi i kam jetim në parog, janë në shumë në papunë, në gocën papunë, në shkore ka, si bretë puna vete e aplikon, thotë nuk të takon ty se ke 3 dy lëmë tokë, qa bretë shumë? E shpërcaktuar në ligjin e ri, kush ka 3 dy lëmë e si për tokë, sigurisht që përfundon pandim ekonomike, kjo është një problem që është evidentuar. Ju keni mundësi se du të pare dhe logika, e punonin do të këtë tokë, zonjë? Jo, vla, unë jam pa shpi, i kam fëmi të dy jetim. Ku të punoj këtë tokë, si të punoj këtë tokë, unë i kam një përfare se s'kam shpi, jam e shpi me qëra në Përmet. Pra, po, mirë, atëherë, mund të japë një sugjerim, bëjni dokumentacionin në Përmet, lereni tokën atje dhe të përfitoni, sigurisht këto favore që vinë nga qëndrimi në njësinë administrative pra në qytetë. Të keni mundësi, pëse do t'ju figuroj gjithmonë si problem toka, që do t'a keni sigurisht si barë gjithmonë për t'u kufizuar në trajtimin mendime ekonomike. Që që boni dokumentacionet në qytetë, zonjë. Që po të të qaroj dhe një gjithë. Po. 3-2-100 toke kam aku, kam qënë me një fjatë me babi në shatë. Tani jam e matua, kam dhe fëmi, kam jetim, jam pashpiro. A, nuk keni tokë? Të bashordit, se thati i keni fëmijët jetim, do të kjo do të që se keni bashordit. Jo, nuk kam tokë ashtu. A, nuk keni tokë ashtu, pra. Po, kam më thonë atje që ke tokën të ndë. Si ta mamu shtani tokën të ndë, na, babi, ta që i se pa banojnë e buri. Po, figuron, kjo 3-2 lymë që figuron në emrin tuaj, ju paguani taksa në emrin tuaj për këtë tokë, zonë? Jo, në emrë të babit, jo. Êshtë në emrë të babajt. Atëherë, sigurisht këtu është trajtuar pak abuzivisht, se ju përderisa nuk jetoni aty dhe jetoni në një vend tjetër ku dhe toka është në emrin e babait, sigurisht që dikush duhet t'i japë një lloj shpjegimi ndryshe për këtë, nuk është se ju rëndon si barr ky 3-2 lymshi që e keni në tokën e babait. O, vla, unë s'kam ashpite, i kam qunin e dhe gotin... Po, bashkia, qëfar ju thot bashkia? Jeni drejtuar në njërë bashkis, keni pasu mundësi të kontë? I janë drejtuar dhe më ka thënë që nuk të takon se ke 3-2 lymshin e babajt të tokë. Ja ka që më ka thënë. Po mirë, atërë, edhe një gjë tjetër se në base ka një problem dokumentacioni. Interesoni mos ka një emër tuaj në pronsin e tokës në tek babaj dhe shlironi nga kjo pronë zonjë dhe kaloja një gjitha babajt, hiqni dorë nga prona edhe thoni që jetoni në qytetë, bëjni një deklarim, shikoni jërë, verifikoni jërë dokumentat e pronës, në base ka diçka në emrin tuaj, lutem. Jo, tokën e babaj, jo, asë një se ka... Jo, se ka, shiko, ka pronësi dhe pastaj rishpërndarje të pronësis, pra ka një pronësi dhe mos ndoshta figuron e rishpërndarë pra tek gjithë fëmijet nga babaj, në këtë sens se kam fjallin që t'interesoni pak, në base ka një procedur që kam betur rrugve diku. Interesoni njërë. Falemderit shumë, zonjë, falemderit, sigurisht nëse i figuron kjo tokë, sigurisht do da ketë vështirë zonjë ata marë ndimin ekonomike, se si pas ligjit, kush ka 3-2-1 tokë, nuk përfiton ndimin ekonomike, sepse konsiderohet i vetë punësuar, duke pasur pasjush se punon tokën. Por zonjë a thot që tokë është në emrin e babajt, vetë jeton në qytet, unë nuk e kuptoj se ku ka ngecur, kështu që duhet ta verifikoj pak se mos ndoshta ka një problematik me mënyrën si është ndarë toka, 7501 që ka ndarë për frymë dhe i takon një fryme 3-2 lymshi pra ndoshta. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mëngjesi, Patrik. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Në një qytetana, Tirana, të ka marrë një dyje të tjera. Po? Ka punuar gjeri në një punisë zyrtarie, ka 3 muaj. I dha 100.000 lekë edhe me nuk i jef ajo. Ka vajtë në inspektoratin e punës, ka 2 muaj që kam qëar atje, edhe më këtë një përgjigje tani më sotë me që një nuk kam marim dotë. Nuk kemi që ati bëjmë. Si ka mos jo bërë zëltis, mos jam marim ka shteta, s'ka shteta, shteta i e nuk e shteta burë. Si regull duhet nërhyjë inspektorati punës, për derisa ju thatë në Mosgabojës që djali ju e është punësuar në përmjet zyrës punës, apo jo? Po, në përmjet zyrës punës.
Edhe vetë më thotë mua edhe këtë javë atë javë gënjej, vetëm atje më shëhë tani. Kuptoj. Po inspektorati i punës u tërhoq pra, tha nuk kemi më çfarë të bëjmë, nuk ka mundësi. Nuk kemi më çfarë të bëjmë sot. Po mirë, do ta kontaktoj. Nuk kemi dot. Ai atë punën se ja adresuar si çështje inspektoratit të punës, por sigurisht duhet të ndërhyj, përderisa ka edhe një marrëdhënie me zyrën e punës, duhet ndërhyj dhe sigurisht i kërkohet e drejta këtij zotërie që me rregull mbrohet nga inspektorati i punës, prandaj është aty për të mbrojtur punonjësit, jo vetëm thjesht për të mbrojtur punëdhënësit. Duhet pasur parasysh kjo gjë. Megjithatë, sigurisht një apelim dhe një adresim i kësaj çështje në inspektoratin e punës, ashtu si shumë çështje të tjera. Shkojmë shpejt në publicitet e kthehemi pas pak. Jemi rikthyer përsëri miq, sigurisht do të vazhdojmë aty ku e lam në komunikimin ton telefonik nëpërmjet dy numrave të telefonit që janë në dispozicion. I keni gjatë gjithë kohës në ekran për gjithë ata që po na ndjekin nga valët e Radio Ora News 96.7 MHz, 0423 44 720, 069 670 24. Pa humbur kohë presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Po Patrik. Mirëserdhat, mirëmëngjes. Si të bëj për atë problemin e nesër tani? Nuk e jap. Okej. Po do ta ne e kemi adresuar, sigurisht do kërkojmë një përgjigje nga inspektorati. Nuk është kjo përgjigja që ju kanë dhënë, nuk duhet jetë kjo përgjigja që duhet ju japin ata, se sigurisht kanë detyrimin dhe autoritetin edhe zyra punës të kërkojnë llogari kompanisë për cilin ka çuar një rim punë dhe ka dalë për zot për ta punësuar, sigurisht do të japin një shpjegim. Prandaj thash, ma duhet ta kontaktojmë dhe ta trajtojmë çështjen. Po Patrik, kam 3 muaj që më gënjej në shëllati, i kanë dhënë këtë ditë për ditë burr. E kuptova. Në të katë pa punë. Qartë, absolutisht, kjo është një fenomen që... Aplikojnë për krajnë, nuk e fiton pikët, o qa piko bunë e një pa punë, pa shpi me shpi me qira me gjithë, qa bërë që qa ka, kjo puna e pikëve... Kjo puna e pikëve është bërë si puna e goricave. Nuk fiton pikë, në me vetë i katë pa punë, qa pinë të fiton e burë, se ka një televizor e frigorifer. Po, kjo është pra problemi, se kjo e në kushtet, pra nëse ke televizor e frigorifer, mbetë e shpandim ekonomike, ndërkoj që mund t'i esh pa bukën e gojës në nëshpët. Punë e djali 2 muaj, nuk i mërë e djali, këtë të bëja ime, është më zitu djali të vetë jam marru, vetë të vetë me se, se dhe në atë e burë ka punë e 2 muaj. Qartë. Ok, ta shojmë se çfarë shfarë më thot. Dakor, ta adresojmë çështjen me gazetar. Inspektoriatit të punës, sigurisht do të mundohemi t'ja adresojmë edhe të këndikojmë sa do pak në zgjidhjen e kësaj çështje. Ta ndihmojmë zotrin, sigurisht që ka hall dikujt, sigurisht edhe atyre që rrinë në kolltuqet e ngrohta dhe në zyrat me kondicioner. E më thot për 3 muaj bën ky kështu. Po e kuptoni që janë 3 muaj buk për fëmijët, për familjen e vet. Nuk e kuptojnë kaq ka që rahat halim njerëzit që nuk kanë as shpi ku të fusin kokën, nuk kanë as bukë për fëmijet e tyre. Është problem shumë i madhë kë fenomeni i punësimit kështu, në përmjet zyrat punës. Pra, ka gati kështu këtyr në i skem mashtrimi. Njerëz që shkojnë e punojnë 3 muaj, pra kompanit të asim gjithmonë të biznesit, dërgojnë njoftimet në zyrat e punës, marin punojnë, si marin 3 muaj, kryet 3 muaj ve heqin, kërkojnë prap tjerë dhe kryot një zinxhir mashtrimi i madh me punësimin dhe me sigurisht me njerëzit të cilët mbeten pastaj për 3 muaj, zakonisht nuk i marin të rroga, se konsiderohet 3 muaj provës, keni parasysh të gjë, po edhe prova paguhet rregullisht nëse punon. Pra, ka një skem e cila sigurisht duhet investiguar dhe hetuar nga inspektorati i punës. Unë e kam si sugjerim, sigurisht edhe ne mund ta bëjmë si media, por mund të zgjidhet fare mirë nga institucionet përkatëse. Presim tjetër telefonata, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Patrika. Mirëmëngjes zonj. Përshëndes nga Berati. Përshëndetje. Gëzuar zonj, gëzuar. Bashkë me familjen, me gjithë stafin tem. Faleminderit. Jam ajo zonj që të mora në telefon. Po, bashkia na tha se do të bëj diçka, nuk e di nëse mundet do të kontakton. Jes më ka bërë zoti Patrika, vajta atje dhe nuk më presin fare. Me zi gjeta 350 dhe 60 që mora nga... Që po, më po, nga pensioni, po. I dash ati ta më ngellën dhe 600.000, për 600.000 të rion varur tani. Unë zdu as vitiri, as gje, vetëm të lejkë të borgjë. Ade, unë po e apeloj, faleminderit shumë zonj, po e apeloj drejt për drejt i kryetarin e bashkisë, Petrit Sina, të Beratit, se nuk i kushton asgjë, nuk do bëhet hataja në buxhetin e bashkisë Berat, nëse ju ndihmon ju, por unë po ja bëj publikisht, sigurisht ne do t'ja adresojmë edhe drejt për drejti, ta marrin konsiderat. Tani zonja disa i paska hequr. Të lutem shumë zoti kryetar,
vëreni, se edhe në përmjet një kontributin, ndoshta edhe nga institucionet e biznesit të në Berat, mund të ndimojnë zonjen, për deri sa e ka nërmarë këtë veprim për t'ja bërë ndërimet deri në fund bashkëshortit vetë, ta laja të borgjë dhe të jetoj normale, ta ta njës vitin e ri, sigurisht të jetoj ato mundësit që ka, sigurisht aq sa ka, nuk po kërkon asë gjë më shumë, vetëm të laj borgjën. E falenderoj shumë zonjën, sigurisht dhe apeli shkon për kryetarin e bashkisë dhe për ato institucionet tjera, sepse kryetari e bashkisë në fakt e ka pritur dhe e ka adresuar në zyrën për kace, po fillojnë ato srollatit pastaj, jo sot, po s'jam, jo po jam, jo po s'lejohet, jo po lejohet, jo po s'lejohet. Ose jepni zgjidhje, ose thoni nuk ju ndihmojmë dhe shtet miru pafsh. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo? Alo, mëngjes. Mëngjes, ma. Mirë se erdhët, mëngjes. Jam nga rreti tjeri të Romë. Po? Edhe, veri këtu hankoni të kryetari të Romës të Levan. Po? Edhe, në pra jatë në dimë sosiale, s'ke një asë, s'ke asë gjë. Po, pse? Me qëfar justifikimi? Qëfar... Nuk në ndimojnë asë për në ndihas me tokat në gënjenë. Ishdo ditë që vemi hankojnë atje në gënjenë, ba. Po qëfar ju thonë, si ju, qëfar pretendim është nëzjerin, se gënjeshta e ka një arsyetim? Ka dhe thonë këshu, gjoha ne kemi refuzuar tokat vetë. Po ju i keni refuzuar ndërko? Jo, nuk i kemi refuzuar tokat, kemi kaq vjetë, që vemi hankojnë i kemi bërë edhe në nëntor atje i ka ndihur vetë atatë në gjyqin. Pra, ju jo, tokat jo kanë marë, pra nuk se i keni pasur mundësin t'i meni, jo se s'keni dashur t'i meni. Jo, ne kemi marë tokat e para, po nuk nga kanë të plota tokat edhe nga kanë të heqin fare. A, pra, me proces gjysor ju jo kanë në rimarë tokën, apo jo? Jo, nuk i kemi marë, kështu e vetëm tokën e parë nga kanë thëmë. Po, sa familje jeni? Jeni shumë familje se... Jeni ja 67 familje. 60? Familje, okej. Edhe në vene hangojnë i përndim sociale son ata që ju nuk u prisiton tokat. Nuk prisiton i ndim sociale son. Kuptoj. Po me qëfar jetoni ndërko ju përderi sa tokës keni? Ne jetojnë me të lipur edhe me kanate. Kuptova. Nuk kemi, shpia ime me balti e me jure të ba. Qatë bëjmë, nuk jetojnë do, jam të të frim. Në shpi. Qartë, kuptoj shumë drejtë. Absolutisht është një shqetësim i drejtë që ngrihet këtu, bëhet fjalë për 60 familje. Falenderoj shumë zotrin nga Levani, i cili adreson të problematikë për bashkinë. Tani pra më mirë ndoshta u flas gjithmonë në logjikën e bashkisë që të parashikojë një mundësi trajtimi të këtyre familjeve sesa t'i lënë e të lypin rrugëve apo të krijojnë mundësi të tjera ilegale, mundësi jetese. Ndoshta duhet edhe këta njerëz të trajtohen, të legalizohen në një farë mënyrë dhe të kenë mundësi të tani ata thonë pretendojnë se nuk është lejuar toka, pra ju është dhënë fillimisht, pastaj nuk u është dhënë etj histori të cilat i kanë komuniteti rom i kanë në fakt problematikë se nuk kanë një bazë ku të jetojnë toka etj. Në Levan është bëhet fjalë pra për 60 familje. Kështu që ju duhet menduar ndoshta një zgjidhje në buxhetin e ri të bashkisë Fijori të shikohet mundësia për t'u dhënë një zgjidhje këtyre ose të gjendën toka të lira që mund t'u vijnë në dispozicion këtyre njerëzve që të përjashtohen nga skema e ndihmës ekonomike, por ama të kenë mundësi ku të nxjerrin bukën e gojës. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Alo? Alo? Në mëngjes. Mëngjes. Okej. Masë do të thoshte vetëm në mëngjes. Mirë mëngjes, i themi vetëm. Po, një urim vim për juve personalisht dhe për stafin tuaj. Faleminderit. Dhe një urim do jap dhe shtetit qeverisë shqiptare, që Zoti u dhënë të mend për vitin tjetër. Ora, mend kanat apo t'ja u dhënë vend mend përmbar, se mend kanë bon? Përmbartem. Qartë. Përmbartem, unë flas me Fieri. Po. U kam marrë disa herë të tjera në telefon. Po. Po, kam javë që jam shkëputur, nuk ku kam bezdisur. Po, të fjallë për pronën, apo jo? A u interesuat, pra natyre institucioneve për pagesat e trujeve të vjetra para 19-ës? Jemi interesuar, sigurisht, të bëhet fjallë, pra, shpjegimi që është dhënë është për tokat që janë shtetë, do të paguhet leku, kurse pra ato që janë, sigurisht, do të shikohen procedurat tjera, cilat do të vlerësohen gjatë rrugës. Unë nuk kam sqaruar... Po, e di, rastin tuaj e di, pa tjetër.
Unë kam një ndërtesë të viteve 60. Dhe është për të habitur, më falë. Gjysma e shtëpisë është private, vllai im ka hipotekuar. Gjysma tjetër që kam unë në shtet. Pra, figuron si shtet prona juve. Kjo është çuditshme. Po, toka ime, me fjalë trulli im, gjysma e shtëpisë është privat, ka hipotekuar vllai. Gjysma tjetër që kam unë është shtet. Po, gjithsesi, vendimi dhe shpjegimi që vjen nga institucionet, unë flas gjithmonë mbi shpjegimet institucionale lidhur me këtë vendim që është marrë, sepse me të drejtë ju e ngjeni shqetësimin se nuk është se sqaron. Kur merren thuhet, është marrë një vendim, do bëhet hataja, do bëhet nami dhe kur vjen puna pastaj kur ai kaposhi ngelet një thel dhe fillon e nxirren ato i dalin puplat kur i themi fjalës. Por bukur shikonim dijen edhe në disa kanale këtu në tjerë, po ndanin titujt e pronësisë, se po ashtu shumë mirë të ndajnë atë titull pronësie, edhe në abdakjeti, por këta e kanë marrë, si të thosh, i kanë hipur kalit së prafti. Ata që i kanë ndërtuar në toka shtet, pa leje, ndërtesa të gjitha, po jetin na, se po bën këte shteti juve, po japin titit e pronsis. Kurse ne që e kemi pronën tonë, që i kemi dhenë, e kemi paguar 1.001 herë këtë truel na vitet 900 që jetojnë prindri tamë në të truel. Neve prapë shtetin a kërkon lekë. E kuptoj. Në fakt, pra, duhet ketë, se thash, edhe njëherë, nuk është definuar plotësisht vendimi, është thënë a priori, pra, është thënë vetëm lajmi që do të ketë një trajtim, dhe është thënë që të paguen për ata që janë tokë shtetë. Por nuk është specifikuar, edhe njëherë po e shpjegoj, nuk është specifikuar se çfarë ndodh me pronat që ti je në gjendje ta provosh, siç kemi biseduar bashkë, ta provosh që ju e keni bler në X vit para që në kohën e 60-s, në mos gaboj, 60 ca, që e keni blerë dhe keni dokumentacion, pra që e provoni që ju e keni blerë. Pra kjo duhet shpjeguar. Këto janë ndërtesa të vjetra që i kanë ndërtuar prindrit tanë kjo vitet 60. Në 65 në saktësisht është ndërtuar kjo banesë që jemi ne sot. Dakor. Pra ne thash dhe kërkojmë specifikim, pra duhet specifikuar këto vendime, sepastaj gjithaj premtimi i madh, gjithaj buje e madhe përfundon në një gjë që sigurisht bien kurriz qytetarëve dhe prandaj thash edhe shpjegimi. Prandaj fillova dhe unë me një urim që çfarë? Tu vin mend për së mbari. Tu vin mend për së mbari. Qartë. Faleminderit shumë. Absolutisht që ne do të vazhdojmë ta kërkojmë një informacion të tillë, megjithëse tani ndoshta në këtë ditë fund viti informacionet janë pak limituara, shpjegimet vinë gjithnjë më të rralla. Presim tjetër telefonata, mirëmëngjes. O Patrik, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i dashur. Përshëndetje, respekt dhe për ty e për emisionin. Faleminderit. Një gjë që më vjen mendje. Patjetër. Kam gruan që është në punë. Po, dëgjoj. Për 39 vjetës dhe vazhdon akoma punë. Na viti 77, del 34, ka qenë mësuse në fshat pa martuar. E ke parasysh? Po, kuptoj. Ku ka qenë vajzë? Po, ka qenë vajzë. Tek prindrit, pra, tek... Tani, unë në librez këto 7 vjetë i kam adje, vete këtur sigur me shëqërore nuk figuron, vete edhe në lushnje të aktivi shtetit nuk figuron dhe s'njoj fare, edhe më thonë që do vesh me gjyqë. I ku kjo? Kur jo a kanë thamë të, sepse ka një vendim të ri dhe sot mundohet po, edhe të minë përmjet shtypit të shpjegohaj kjo gjë. Sepse nuk ka më me njerë, po, sa kur është e ra fundi që keni shkuar? Unë jo a kanë thamë këtë? Kam një, para... 10 ditësh, po një muaj rresht kam mbledhur te siguria shoqërore në lushnjë te dokumentat nuk figurojnë të 7 ditë. Sepse, prandaj po them, opsioni i fundit i sigurimeve shoqërore për të çuar në gjyq është kur janë ezauruar të gjitha mundësitë. Përderisa ato figurojnë në librez, Instituti i Sigurimeve Shoqërore ka arkivat e veta dhe sigurisht do të bëj përpjekjet deri në fund për të zgjidhur këto, për të gjetur këto vite pune. Vetëm në rast se do të jetë, pra, tham, do të jetë zauruar çdo lloj, nuk po lexoja me vëmendje drejtoreshën e kontributeve në sigurimin shoqërore, megjithatë, sigurisht ta adresojmë edhe një herë si problem, për të kuptuar se çfarë bëhet me këto që nuk gjenden. Më fal, edhe viti 91-92
nuk figuron asnjë lloj dokumenti. Bile e kam mësuese drejt me thënë atje asnjë, atje 92 asnjë lloj dokumenti, se ka as librez. Po thot në 85 që jam martuar, e tani vazhdon akoma thot në vazhdim. Do të thënë unë tani do bëj dy gjyqe, një për që vazhdon në 92 dhe një në 77-84. Do bëj dy gjyqe, kështu më thonë ata mua. Edhe një minutë, edhe 77-84. Në ata që ka qenë aere, nuk ekziston asnjë unë. Qa do bejtan, i thonë 7-2-9-10 punë. Jo, sikur është 9-10 punë, 9-10 punë i bje, mas marrë është do të pension, tamam, ha? Po, do me hëndë tani unë do bejtë dy gjyqe. Ate, qarë, qarë. Ajo, ata të parë, shto 7 vjetë nuk ka asnjë dëshmitarë që do vejnë gjyqe. Si ka mundë si e vaha si loj dokumenti? Atëherë, nuk ka mundësi të mos ketë asnjë lloj dokumenti sepse pore, kam një muaj kam bërë edhe në lushje, edhe në fshat ku ka qenë, edhe te sigurimet dhe atje te Coca-Cola në firë janë gjithë dokumentet e drejtë. Në librez figurojnë. Librez këto 7 vjet i kam unë, na 77-84. Atëherë, shumë e drejtë. Faleminderit shumë sepse na dhatë një ndihmë edhe ne për të kërkuar një sqarim nga institucioni. Çfarë bëhet? Një minutë, edhe një sekondë. Po, çfarë, çfarë? Da s'ki dokument dhe gjithë shkollën që është ekzistu se akoma, nuk figurohë fare. Qudi, sepse në shkolla të pakten konsiderohen si institucione që i kanë rrujtur dokumentacionin. E po, duke dhe ata të paga vea ere i kanë bërë punë e tyre, po nuk ka siloj dokument, i kanë bërë në një muaj reshtë. Edhe nuk dim çfarë të bëjë tani. Okej, shumë drejt, shumë drejt. Atë, shumë drejt dhe faleminderit vërtet shumë. Atë, duhet të adresuar këtë problem. Çfarë bëhet? Pra, flasim gjithmonë çfarë do të bëjnë sigurimet shoqërore. Duhet patjetër shkosh në gjyq për këtë çështje kur vitet figurojnë në librezën e punës, por nuk gjenden në arkivat e institucioneve, pra ku ka punuar apo në siguri. Pra, duhet t'japin i sqarim dhe ne sigurisht do mundohemi t'ja kërkojmë që t'i sqarojmë gjithë qytetarët. Çfarë bëhet me rastin kur vitet e punës figurojnë në librez, por nuk gjenden në dokumentacionet e tjera. Atëherë çfarë ndodh me këto raste? Sigurisht që duhet një shpjegim. Faleminderit shumë zotëri, sepse ndoshta na e shpjegoi pak më qartë azi një problematik që duhet adresuar, se mund ta kenë shumë njerëz këtë gjë dhe sigurisht mendojnë se përfitojnë nga ky vendim i fundit i sigurimit i Institutit të Sigurimit Shoqërore, por ndoshta ka kufizimet e veta edhe ky vendim. Ta shohim dhe ta evidentojmë. Faleminderit shumë, e presim tjetër telefonata. Në mëngjes. Po, faleminderit. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Okej, presim tjetër telefonatë, se më ishte zotria që na tha faleminderit sikur për shpjegimin, presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mirë mëngjes. Alo. Përshëndetje. Alo. Po, mirë mëngjes, mirë se erdhët. Po. Mirë mëngjes, zotri. Mirë mëngjesi. Mirë se erdhët. Përshëndetje për emisionin. Faleminderit shumë, mirë se u bët pjesë. Jeni një emision shumë i rregullt dhe shumë i bukur. Ju ndjek çdo mëngjes. Faleminderit shumë. Po, kisha disa gjëra unë. Po. Jam nga Vlora. Po. Në një fshat shumë i afërt i rrethit Vlorës. Po. Kam 4 fëmijë. Po. Të 4 fëmijët e mi nuk kanë përfituar tokë. Se janë në një mosh shumë të degjël e shumë të ashtu. Dhe na si shteti thot që ju jeni të punësuar në fshat, se keni tokë. Këta 4 fëmijët e mi, që janë pa 1 metër tokë, si mund të jetojnë? Pra, nëse e kuptova logjikën, unë më korrigjoni nëse e kam gabim. Pra, po, ju e keni marrë tokën me 7501-in, kur fëmijët mbase nuk ishin lindur akoma. Personalisht. Po pra, unë personalisht. Fëmijët mbase s'kishin lindur akoma dhe u është ndarë pra aq frymë sa keni qenë. Pra, e keni marrë personalisht si bashkë. Një dylim tokë, unë personalisht, dhe një dylim me 400 metra mbi ujë, quhet 2400 metra. Kuptova, shumë drejt. Ashtu. 4 fëmijët e mi kanë lindur në demokraci. E kuptova, shumë drejt. Ashtu. Dhe del zoti Rama apo zoti Berisha apo X apo Y thotë se ju në fshat jeni të punësuar. Po. Me ç'a punësimi i kam u këta 4 fëmijë, pa një të ardhur, pa një diçka, pa një tutje, pa një tu, unë nuk e kuptoj tani. Absolutisht, ky është një problem shumë i madh sepse del në parë një fenomen. Pra është ndarë toka si përfrym në 7501-in në vitin 1991 kur ka filluar zbatimi i këtij ligji. Po, do 2 notë 300. Po tani unë jam 7 frym në shtëpi. Si t'ia bëjmë për fëmijët që kanë lindur pas asaj kohe, të cilët sigurisht duhet han e duhet pinë? Ka ardhur asnjë zgjidhje, asnjë punë, asnjë tutje, asnjë tu. Shumë e drejtë, absolutisht edhe ky për t'u adresuar dhe sigurisht duhet t'i japi një zgjidhje sepse ose të konsiderohen pra me që ligji nuk ndryshon apo ka mbetur ai ligj në fuqi dhe është bërë ndarja tokës,
Atëherë ose të konsiderohen patok, pra, patok këta njerëz dhe të kemi ton nuk vin asnjë gazetar, nuk vin asnjëri. Si quhet fshati juaj, lutem? Sherisht. Sherisht, po. Sherisht Vlor. Po. Po. Okej. Edhe një diçka tjetër kisha. Po, po i dashur. Po. Janë këto World Visionet, çfarë janë këto që japin ai ndim për fëmijët fjala bie? Po. Mua më dërguan $100 për djalin. Mi dërgoj ai sponsor nga në Amerika, në Anglia, nuk di nga. Po çon si ka? Po. Edhe marr atë të fshatit, i them asaj më zonjë, thash, më kanë dërguar $100, më më merr telefon mua nashi se jemi me pushime. Po unë ato i desha për vitin, më ia dhe fëmijëve një gjel deti dhe unë për vitin e ri si gjithë tjerët. Po, pra, ajo kush jam me pushime? Kush nuk i ka shpërndar? Pra, kush është me pushime se ta kuptojmë? Është me pushime ajo zonja që i shpërndan në qytetin Vlorës. E postës, kur e kujt institucioni është kjo? E su, këto World Visionet që janë që jepi ndima... A, kuptova. E, ajo thot jam e pushime mos më bezdi, thot, tani, thot, unë nuk t'i jam, thot. Qartë, qartë. Okej, okay, ta ta shojmë se si mund të ndikojmë në këtë... se në fundit mirë thatë, pas vitit ri nuk është se u duhet. Pas vitit ri, pas vitit... Po të mi dhe mi do, ham në jemi 7 veda në shpi, do ham vitit ri në tjerë du... Shumë e drejtë. Të falenderoj shumë për telefonatën, sikur na dhe një indicie shumë të rëndësishme, pra një fillim. Qoftë jeni të mundur dhe ju krijuat mundësia, dërgoni një gazetar këtu, na sipas mundësive tuaja. Okej. Okay. Shumë e drejtë, absolutisht duhet ta kemi në vëmendje edhe emër mbi emër ta jap un, Leonard Sadedini, Sherish Blor. Leonard Sadedini, okej. Okay. Sadedini, Sherish Blor, numri i telefonit. 0-6. Jo, s'ka gjë, s'ka gjë, mos e lere publikisht, lutem, mos e lere publikisht. Jo, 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 da. Po jo, jo. Po kemi mekanizëm. Më lutem, të lutem. Kemi për ibret, të tëra është fshati më i afërt i Vlorës, edhe nuk kemi një rrugë. Qartë, po jo, jo, numrin mund ta lësh se kemi mekanizma atje, mund t'ia lësh zotërisë në regji, kështu që s'ka pse të thuhet numri publikisht se mund bëhet edhe objekt që nuk është si intereson askujt, bëhet objekt edhe përdorimi për keq dashje. Shkojmë në publicitet, rikthehemi më njëherë pas pak, do të kemi ndoshta një fash më të gjatë reklama, kështu që ju lutem prisni pak minuta sa të rikthehemi në transmetim të komunikojmë përsëri në telefon. Publicitet. Jemi rikthyer me këtë kartolinë urimi që vjen nga Radio Televizioni Ora News, do të ecim aty ku e lam në komunikimin e drejtë për drejtë, do të presim me urgjencë telefonatën e radhës sepse ka disa minuta që pret dhe unë e falenderoj për durimin. Mirëmëngjes, mirëserë. Mirëmëngjes. Faleminderit. Unë durim më të madh nga ty a nuk kam. Se me gjithë këtë popull që sqaron ti Ore Patrik. Ti pas ke durin deri se neve si jemi katandisu këtë popull nuk kam me më keq. Faleminderit. Edhe ta pëftë zoti mbar me gjithë këtë durimi që bën. Edhe që sqaron. Faleminderit shumë. Edhe unë e di pse kam durua, vetëm të them vetëm këto fjalë. Gëzuar me gjithë familje, me gjithë stafin që ke atë djalin aty. Edhe mbar zoti. Vetëm për kaq, as kisha ndaj. Shumë faleminderit dhe absolutisht bëhet edhe më i vlerësuar durimi se pritet gati 10 minuta të thoni këtë fjalë urimi. Unë ju falenderoj dhe uroj çdo gjë të mirë për ju dhe familjen tuaj. Nëna jote ka bërë shumë gabime. Vetëm ka bërë vetëm një Patrik. Po këtu sa Patrika duan që sqarojnë këtë popull. Pa. Të falenderoj, faleminderit, gëzuar. Gëzuar. Ju përshëndes, faleminderit shumë. Sigurisht jam edhe dhëndën të pelenë, kështu që bëhet dy herë falënderimi. Faleminderit. Na krasa. Faleminderit shumë, faleminderit. Ju përshëndes dhe uroj absolutisht çdo të mirë për çdo shqiptar, për çdo qytetar i cili sigurisht merr këtu dhe edhe falenderon edhe uron. Unë absolutisht ndjehem i privilegjuar që mundem të komunikoj me këta qytetar, me këta njerëz të cilët mbase kanë halle probleme, ne mundohemi sado pak, sigurisht t'i adresojmë dhe të komunikojmë. Mungesa më e madhe e qytetarëve shqiptarë është komunikimi, sepse nuk qasem. Të qasësh është gjëja më e rëndësishme në këtë vend. Pra, konsiderohet si arritje e madhe. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Alo? Alo. Mirë mëngjes. O, mirë mëngjes. E për shumjet të festa, tohin. Gjithashtu dhe për ju, faleminderit, gëzuar e mbarësi. Gëzuar, o Patrik. Po.
Unë jam një për babronën e në valet, të gjash jetë kërë, edhe nga orë gjesh problemi, ha? Ma punë në së dhërin mua të jokë, jam vetë. Ha? Alo? Shko, mos e rikuperojmë në rritil, se kam përshtypjen se na duhej ky zotërisë, më vjen keq se ishte invalid bashkë me bashortën dhe po fliste diçka për shpërblimin, se ky është problemi i madh që kanë invalidet të kohë, se përveç se u ka vonuar pensioni invaliditetit, kanë marrë me vëmë vonesë ose se kanë marrë akoma shpërblimin. Prandaj duhet nxituar shpejt, institucionet nxitojnë e tinimojnë ta njerëz. Megjithatë shpresojmë ta rikuperojmë zotrin ose të marrë, se nuk e di pse unë prej linja. Megjithatë ne po vazhdojmë komunikimin në pritje të një tjetër komunikimi. Alo, mëngjes. Alo. A më dëgjoni më Flori? Po, të dëgjoj shumë mirë tani. Po si jeni ju vlerë, ja u lodha u zgjita se populli ka shumë ankesa, ka shumë probleme, ka shumë halle. Faleminderit, mirë, mirë. Vetëm ju jeni ata që mund ta publikoni këtë çfarë. Faleminderit shumë, po ju dëgjoj. Të shi po për këto makina që po bëhet se sot ai makinat Ta makinat në 2000, ai robi e merë për halët me të lira. Si, do të shkrejnë, apo do me japin lek neve? Kam përshtypjen unë se janë 70% e shqiptarve, se ne nuk du të shojmë vetëm bulevardin e Tiranës që qarkullojnë të makinat jashtëria, që kanë mundësi i këta njerëzit e me shumë para, po flasim, që i kanë mundësi t'i blenë. Po para vitit 2000, i ka 70% e shqiptarve i kanë, mos arrojmë në fshat, nuk mund të marrësh makinë, të 2015-s e ta çosh në fshat me rrugët që kemi. Kështu që duhet të pasur shumë argumenta në këtë diskutim. Pikpesh më Flori. Po këto makinat që thanë se do ta shohin, ne kemi makinat kalupe fjalë që 2012 unë kam mbyll makinën edhe akoma m'del makina mua e pa mbyllur. Edhe sot ai do të falen këtë fund viti. Këtë fund viti nuk di çapo të bënt apo delas po dela. Jo, drejt, absolutisht. Pra, bëhet fjalë për makinat e shregjistruar, që ti e ke shregjistruar, por ju figuron akoma se nuk është bërë shregjistrim. Është qartë. Po. Shumë drejt. Sa do bëhet këto zgjidhja? Po, tjetër do të interesohemi sigurisht për supozohet që kur e shregjistron makinën, ti je shregjistruar dhe nga barra e taksave problemeve, dhe sigurisht ka një iniciativë për t'i falur këto kamata apo këto borxhe që i ka, më thonë sa qytetari ndaj shtetit, shpresojmë të zbatohet me fillimin e vitit të ri. Gjithsesi, të uroj faleminderit shumë. Sa më të gëzuar, e kalof sa më mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë ju. Absolutisht ky është një problem shumë i madh që ngriti zotëria, se duhet ta kemi vërtet në vëmendje. 70%. Tani unë e kuptoj dëshirën, është shumë e mirë që duhet rinovuar. Pra edhe mbrojtja e mjedisit apo edhe një mjenjë arsyet që mund të ketë qeveria në marrin e këti vendimi. Po mos të harrojmë edhe interesin qytetarë, se 70% e shqiptarve kanë makinat pra vitit 2000 dhe 70% e shqiptarve nuk kanë mundësi t'i blejnë të reja. Kështu që kjo është një problem shumë i madhë. Qëfa do të bëhet me këto mjete? Do të kompensohen, do të rishiten, do të kution. Mund të ketë një mjenjë rrugë, por sigurisht duhet transparencë dhe serim për qytetarët. Presim tjetë e telefonatë, në mëngjes. Mirëse, do t'ju përshëndes, faleminderit. Jam nga Puka. A si shumë Puka, një vend vërtet i mrekullueshëm, por me 1001 halle, siç thamë më herët. Po, normal. Po. Kam qenë 2007 se marr djeg shtëpia nga energjia elektrike. Po. Që ishte qez atëherë. Dhe që atëherë vishëm së rëllatit nga Puk, Shkodër, Tiranë, Puk, Shkodër, Tiranë, asë nga dëmë shërbëdykër, kur ka asë të Po, ju është njohur si problem, pa të pak të njohur, po, nuk është kryer veprimi i kompensimit, pra nuk është trajtuar financiarisht. Asë dhe një qindor. Po, qëfar thonë, qëfar s'y është në zi, kush është problemi, ku ka ngecur, se tani knej dalin e thonë që ne e nështuar arktimet, kemi fitim, po bot nëmi me para, nërkoj që nuk kompensoj një përgjithësi që e kanë për ta bërë, sepse në fundit tani vërtet ka qenë çezi, po shteti ka marrë përsipër kur e ka rikthyer në privatësi, në shtet kompaninë, atë ka marrë përsipër edhe problemet, edhe borxhet, edhe detyrimet që ka për kompensim në këtë rast ndaj jush. Kështu, fjalët e mia i kanë bërë, asnjë gjë s'kan bërë. Qartë. Thjesht më thënë shkon tek emergjenca, ikë tek emergjenca në Tiranë, shkojnë në Tiranë të dikë emergjenca në Buk. Jo, po në fakt... Po që pun ka emergjensat me detyrimin që ka energjia, ka OSHE-ja në këtë rast? Nuk e di pse ja kanë transferuar problemin emergjensave civile.
Unë i kam marrë gjitha dokumentat në rrallë, do më hanë në që nga oheje, që ishte qezë edhe komuna, bashkia, nga gjitha e tina është vërdu se ka ndonë nga energjia elektrike. Dhe kam gjellë tu të nga emergjentat, dhe gjithë shka dhe të varë nga emergjentat, kur dhe që të jopin një dokument e emergjentat, dhe të ndonë problem. Ok, absolutisht kështë një problem shumë rëndësishëm, falemderoj shumë që e adresuat, dhe sigurisht që duhet që OSHE-ja ta marë seriozisht të punë, sepse përderisa na kërkon një me një detyrimet që kemi ne kontraktuale, kuptohet, për të paguar faturat, për të mos pasur vonesë, sepse të shton komat, kamatën e tjerë. Atëherë i bie që nga 2007, ju si person, cilët ju është njohur dëmi nga energjia elektrike, atëherë të kompensoni edhe me kamat, sepse kanë kaluar 2007, 2016, i bie 9 vjet. Kështu që është absolutisht një dëm i madh që është shkaktuar zotërisë nga këto probleme. Pra, i është djegu shtëpia, orendi shtëpiake, gjithçka. Është vërtet për t'u marrë në konsiderat. Absolutisht një çështje për t'u trajtuar. Falenderoj shumë zotrin nga Puka dhe shpresojmë që vërtet të reflektohet zgjidhje për këtë problem, pse prandaj e them që është shumë e rëndësishme të ketë të drejta konsumatori, drejtësi konsumatore në këtë vend që mungon. Ka tentativa, por janë shumë pak. Duhet institucionalizuar mbrojtja e konsumatorëve në këtë vend. Duhet pasur ligj përkatës për konsumatorët, të ketë mundësinë për avokatit të konsumatorit. Dhe këto janë të gjitha sigurisht pastaj zgjidhje probleme si rastit të zotërisë. Përshëndesim Avninezën që është në rishkthyer nga gripi, kështu që bashkohet stafi i plot prej tre personave që jemi këtu në studio. Vazhdojmë tani komunikojmë me telefonatën e radhës. Salam, mëngjes. Mëngjesi. Mirëmëngjes zonjë, mirëseardhë. Përshëndetje Patrik, jam një zonjë Mallakastra. Faleminderit. Na shtati Aranitasi. Kam komunikuar me ty para 2-3 javë. Që jam në ndimin ekonomike me dy lëng tokë, që kanë fëmijët, tani edhe viti i ri erdhi. Faju hedhim tani kryeministra dhe themi që jo nuk bëjnë punën, jo nuk bëjnë këtë, nuk bëjnë atë. Po kryeministri në Tirana që të di fshatrat, nuk i di dot pse se punën në radhë të parë nuk e bëjnë këtë që kanë edhe këtu. Në radhë të parë të komunës. Kjo është shumë e drejtë. Dhe dyta e bashkisë. Po. Po tiri po vjen, unë fëmijë, siç kemi folur përpara, i kam për jashta. Të pak të tjertë ka një kasonë, se kur unë, Patrik, nuk kam një qadër, një plasmas të futem. Jo me një gjeldeti ose një baklava, si dhe shtro shti, si dhe shtro gjithë. Shiko. Pa të i bejthiri qeveris të marri masat. Patrik, do më falesh, për mua janë dy gabimet të qeveris. Po. Unë si person, si popull nuk e di. Në rast të parë duhet të qoj njerës të shikojnë në përshatra. Jo ti, ose ti e tjetri që ka makine dhe ka vila më merë asistencë mua, dhe unë që s'kam kasome, nuk marë asë një gjë. Po, në rast të ty, duhet të shikoj familjen kur jeton dhe si jeton, se popli nuk i benet vojë se kush i merë votat dhe kush i fiton. Popli do të hajë bukë, të lutëm. Unë kam besim të plot të ty, pandaj është herë dy që jo, përbërë në dakor, kojë. Dakor, shumë, po kisha, të lutëm. Të lutëm, si të shikojnë të gjithë familjarët e tjerë. Kam një pyetje, njësi administrative, Anitas, kushe përfaqëson si njësi administrative, pra, ish komuna, dhe bashkia, a e kanë qasu në i herhalin tuaj, se duhet ata shofë në themet? Una kam vajtur, Patrik, pa? Si në komun, edhe në bashki, i kam bërë të pyetje, kam qarë atje me lokë në sytë dhe kam thënë, nuk dua të putë të më ndimoshë, dua të vishë në shpit më shikosh ku jetoj, zotëni. Hajde shikom, e drejt, ku jetoj. Jam futur të vjera të vjeri, ata s'ka shpi, u larguan ata në shpia për mos më ndenjë fëmit për jashta. Po rrinë ata me që radhëm ka lenë mua me inkasome në tyre që jetojnë, që jam 15 frymë brandat, të lutem shumë, Patrik. A dhe, absolutisht, kjo është çështje adresimi drejt për drejt për bashkinë Rafar. Faleminderit shumë. Dhe nuk ka faj po them dhe një, asë e Dirama, asë njëri. Se e Dirama është në Tiranë dhe nuk e di fshatin e Aranitas, nuk e di se ku banoj unë dhe nuk e di se ku jam unë dhe si qaj unë dhe si ri. Kuptoj. Okej. Absolutisht një apel që shkon edhe i drejta e që thot zonja, pra të shohin ku jetojnë njerëzit, mos të marrin vendime a priori, pra pa i prekur, se sigurisht mund të shkojnë çdo njeri dhe të qahet në dyert e bashkive, të komunave dhe zonja me drejt e thot këtë, por pos, pa vërtet realitetin, atëherë si mund të ndërhyhet për zgjidhje. Dhe kjo janë ato që shkojnë, pra ndaj është piramida e qeverisjes, nga kryet shkon deri në bazë, poshtë për të kuptuar hallet e vërteta.
Por është shumë e vërtetë ajo që thotë zonja, shumë pak dalin për t'i parë këto probleme, shumë pak adresohen këto probleme. Dhe pa dyshim kjo është një ftesë dhe një thirrje për bashkinë e Mallakasës që të shkojë të shohë këto probleme. Ka shumë probleme, ne kemi adresuar disa probleme të cilat janë që vijnë nga kjo zonë dhe sigurisht i kemi konsumuar edhe me kryetarin e bashkisë. Sigurisht vështirësitë janë për përballimin financiar të gjithë këtyre çështjeve, por duhet marrë vërtet prioritaret, ato që janë vërtet pa shtëpi, që nuk kanë bukë të hanë, që nuk kanë mundësi ku të fusin kokën e fëmijëve të tyre për t'i mbajtur larg nga i ftohtë, nga shirat, nga dhvapa kur vjen vera e kështu me radhë. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Okej, okay, ndoshta u zgjatëm pak dhe e bën edhe vetin durimin ndonjëherë edhe sosë durimi. Megjithatë do të presim tjetër telefonat. Alo, në mëngjes. Alo, në mëngjes. Në mëngjes, duhet Patrik. Po, mirë. Në mëngjes. Në mëngjesi, ka 3 muaj nga falam, falemnoj po. Shpërush, ka 3 muaj që i kom kalue letat për asistens, po. Edhe i kom shumë, kanë thonë një në regull, hajde merë në vështë kje, i këna kalue, i këna shumë të në letat, në lypën letat, që lypën një vërash. Të shkujve puna, shkuj atje, më thotë, nuk të kujnë. Ta fëshizm të kujnë, thotë, ditë marë të shkija, për i hajde një të shkija, pra. Kanë arë të shpia, më kanë këndonur, kanë pa shpin, thot, hajde, thot, me datën, më zëtë ditë, thot, të të kalëzojnë. Po? Kërë shkua dje, më ka thonë të takuin. Po të kalëj, kam morë letët e mujë tjetër, sa për i kalëj, që të në fejherë, ta më se, ku që më shlekta të të morën letët tjera. Mirë, e lakë, ata ku bje puna shkove me morë, me thonë, më kikën i kalua, thot tja, nuk i këna kalua, thot nuk i këna kalua, ata zdi që më thot për këtë punë. Kuptova. Nuk të kënë. Kush bashki është, zotrisë? Letët i kanë kalua, të ashtë 3 muaj, jem të ashtë 6 muaj që jem ponë në punë në kamëz, e kam punu e 12 vjetë, kam morë 1 vjetë asistencë për jetjehit, të ashtë 6 muaj jem pa kur falëtar me mi këtë tokë zotit. Jem veti katërti në shpi, kur s'kam në kalu... Pra, nuk është se ju a kanë dhënë përgjigjen që nuk u takon, por po ju sorollasin, po ju vonojnë, pra. Edhe bëhet fjalë për bashkinë Kamës, se mëse e kuptova. Jo, jem në bashkinë numër 4 të Tiranës. A, ju takon në zona administrative e Tiranës, kuptova. Njësia... Bashkinë numër 4 të Tiranës. Dakor. Okej, okay. Sigurisht, pra, përderisa nuk ju a kanë dhënë një përgjigje përfundimtare, nuk ju takon, sigurisht, ju me drejt shqetësoni për sorollatjen, por mbase do të ketë një zgjidhje, duke pas parasysh se nuk u kanë thënë që nuk u takon, por u takon. Por gjithsesi apeli është për njësinë administrative numër 4, falenderoj shumë zotrin për telefonatën, që ta trajtojnë. Ti thon, po, i hesot takojnë, a mora vesh çaq sot manavot nuk i kalojnë atje. Qartë, kuptova. Pra, ta zgjidhin të dilem, shumë drejt. Faleminderit shumë për telefonatën, sigurisht që njësia administrative numër 4 në Tiranë ta shofi dhe sigurisht ta ndaj shapin nga sheqeri. Ieri thon si takon, ieri takon. O takon ose takon, ta japin zgjidhjen për zotrinë dhe pastaj sigurisht të shohë marr masat e veta. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëserdhë, ju përshëndes. Gëzuar. Gëzuar dhe mbarsi. Faleminderit gjithashtu. Po. Jam një qytetar nga Tirana. Po? Pra po janë më regjin, disa herë kam komunikuar bashkë për atë punën e poshtrisë që kemë punuar. Po, kërë ka një problem që nuk verifikohet, se ne kemi trajtuar dhe kam jam munduar ta adresoj sa ka pasur mundësi, por nuk, për ta, këto kontributet që ke kënë qënë, pra nuk është se e ka një ligj akoma apo një vendim për ti njohur apo jo. Nuk është se është përfundimtare, por nuk ka një hapësirë ligjore ende që e bën të mundur të njohur këtë proces pune që keni kryer gjatë kohës së luftës apo jo. Gjatë luftës në Kosovë që ka kontribuar ushtria jonë, pra nuk është se ka një ligj për ta njohur apo për të mos ta njohur këtë periudhë pune. Ka mbetur pezull, pra, dhe sigurisht ne inkurajojmë institucionet që t'i japin zgjidhje, o të thonë që u takon ose u takon dhe të mbyllet problemi se reflektohet më pas në pension, kjo është problemi. Mund të merret edhe vës 2 minuta, jo shumë janë 2 minuta se okay. Të vao kokën. Dakor, po ju dëgjoj. Jeve. Dakor. Unë nuk kam qenë ushtar në Kosovë, po kam qenë në Shqipëri. Çart. Në qoftë se libreza, ose kontributet, ose që është punë e zesë, punë është 2 vjetë e lushtri, me kryeministër Pambeli Mojken, me ministër Mojke, Lona Hajdarogën,
në qofë se është punë e dhe gabume. Jo, nuk është konsideruar akoma kështu, për ta thënë drejtë. Unë në dy gjyqësi kom bon, në qofë se është lufta për kundra korupcionit, unë i kom gjyqësi. Kush mi ka hun, kush mi ka dhanë, edhe pse më hëtë e drejta. Qartë, e drejtë. Në qofë të drejtë, sa të mundë është ti mund të mazgjës. Dakor. Dy oferta mi ke afru si media ose si... Po, po, qartë, qartë. Si televizor që tako ty. Dakor. Po në është dërës gjithë vetë. Dakor. Atër, sigurisht, kjo është një qështje që nuk është përcaktuar mirë në ligj, pra kjo është problemi që po mundohem. Sepse nuk ishte parashikuar... Ka 16 vite, po. Patrik. Po. Ka 16 vite. Ku të shkos të libër dokument, thot, jo. Qartë, qartë. Po pra, pse... Ku të më shethet mëra pak t'i lapsi? Duhet, sigurisht, kjo është argumenti kryesor i çështjes tuaj. Pra, si ka mundësi që dy vite punë jam fshir? Qartë. Në qoftë se ti je kriminal, dosja ime do hapet, atë ku është du ku ka shkuë. Qartë, drejtë, drejtë. Okej. Okay. Në qoftë se drejt, të lutem sa më përpiqesh të shtitem në mosh ose dakord, shumë dakord. Do të përpiqemi sigurisht maksimalisht të ndikojmë në zgjidhje se të verifikohen ku kanë shkuar këto dy vit. Po patjetër, patjetër, sigurisht nëse s'ka rrugë tjetër, edhe kjo mund të jetë. Ti ke shku? Dakord. Ta marrë numrin. Okej. Okej. Okej, e kam numrin tuaj, e kam numrin. Edhe të lutem, po të shkojnë në zonë ku duhet. Qof me drejtë e pa drejtë. Okej. Faleminderit shumë, faleminderit dhe sigurisht që ne do ta kemi në konsiderat se bëhet fjalë për dy vite pune, të cilat kanë kontribuar në një çështje shumë të rëndësishme, siç ka qenë ajo për të asistuar Kosovën gjatë kohës së luftës, kur mira shqiptar të Kosovës u përzun nga trojet e tyre dhe u inkuadruan njerëz, pra ka punuar në ushtri zotëria, nuk është se s'ka punuar. Pra ka qenë pjesë e gjithë operacioneve që janë zhvilluar në kufi. Por tani kur vje puna për t'i analizuar këto dy vite pune, për t'i bashkangjitur viteve të tjera të punës, nuk i rezultojnë gjëkundi. Pra, do të thotë, dy pyetje ngrihen në këtë rast. Mos këto vite pune kanë qenë në zez, pra kush ka kontribuar për luftën në Kosovë, në ushtri, atëherë a ka qenë i regjistruar, s'ka qenë i regjistruar, kjo mbetet për t'u sqaruar. Zotëria ka hapur edhe procese gjyqësore, i kanë dhënë të drejtë etj etj, por problemi është se nuk i jepet zgjidhje finale problemit. Në ndjes për zgjatjen, por sigurisht është një temë specifike kjo. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mëngjes, ju përshëndes. Si e, si e kalove? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Ma nga Ura Vajgurore. Po. Edhe kam vrejtje për administratën e bashkisë Ura Vajgurore, dhe posaçërisht dhe kryesisht për kryetarën e bashkisë, e po. Cila... Konkretisht, pse? Konkretisht ka një indisciplinim të çuditshëm që nuk e kam parë në asnjë administratë tjetër. Vetë kryetarja bashkisë nuk vjen punë fare. Edhe në ato ditë që vjen në orën 1, në orën 2, njerëzit presin, kanë takime, kanë halle, asë që nuk do t'ja di fare. Punojnë si të administratës ora 8:30 ose 9, janë akoma në kafe, asë një zyrë nuk është e hapur. Më vjen çudi dhe nuk e di se si kryeministri nuk e shikon këto gjëra, se si e justifikojnë votën që ju ka dhënë populli, më vjen çudi. E kuptoj shumë drejt. Prandaj telefonova që mbase nga këtë telefonat. Nuk është e para, me thënë të drejtë, nuk është e para telefonat që vjen nga Ura Vajgurore si ankesë për mënyrën se si shërben bashkia. Sigurisht që kjo është edhe detyrim pak edhe i medias që të verifikojnë, se sigurisht duhet verifikuar gjithë pretendimet që kanë qytetarët, edhe kryetaria e bashkisë duhet dalet, sqaroj pozicionin e saj në raport me këto kritika, dhe sigurisht ne ja bëjmë tesën publike, dalet i sqaroj dhe të impenjohet sigurisht për sqaruar qytetarët e vetë lidhur me këto ankesa, me këto shqetësime që kanë. Faleminderit shumë, ju përshëndes, uroj ditë të mbarë, shumë faleminderit. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Patrik, në mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Jem një bankim nga Burreli. Po, me knajsi, Burreli. Ne kemi një shqiptim për kampin. Në ka 9 muaj që s'mojnë pare të kampit, e ku mojnë pare një jave. Sa muaj t'lutëm? 9 muaj ka. A, 9 muaj që nuk meni. Po, pse? 9 muaj...
nuk e di, dje pas dje nikan tek posta me sërëllasin, shkoh tesh, dje nuk më javim pare, nuk e di lirët ka përfundu. Ajo që nuk kuptoj unë është, ja u kanë hequr, apo nuk kanë ardhur lekët, se këtë duat kuptoj, pra ja u kanë nërprerë, se kanë gjetur një problema, kanë një dyshima në një gjë, apo nuk kanë ardhur parat? Kanë ardhur lekët nga prefektura. Po? Por nuk i kanë futë në bankë. Nuk e di për pasi se nuk i fusin, a i fusin bankë e morin interesin, a nuk e di. Po, 9 muaj janë shumë i dashur, zotri, janë 9 muaj i bie, mos keni marrë lekë gjithë vitin. Gjithë, se keni marrë, që shka 9 muaj, ka i kime bo letrat, gjithë të gjaj, kina shku në Tiranë, kina konsultu me një, i kina më përfundu dokumentat, dhe të nuk i fusin, nuk e di për njëzis janë. Ju është konfirmuar që ju takon, pra dhe me dokumentacion jeni në regull, por nuk janë levruar parat. Nuk janë dhënë para. Jam interesuar, nuk kanë marrë telefon, po si kanë futur në bank. Po, bëhet fjalë për shumë persona apo jeni vetëm ju që e keni këtë problem? Unë nuk e di për çfarë. Jo, dakord. Thash mos keni dëgjuar. Nuk e di, se ku të interesohemi, nuk e di. Po ju lutem, si çoni gazetarët interesuar. Ju lutem. Dakord. Kush institucion ju ka krijuar këtë tek kutkuti? Qartë. Okej. Faleminderit. Faleminderit shumë për telefonatën, sigurisht që është në fakt në interes për të sqaruar, se nëse zotëria... Ju lutëm zotit Patrik, a? Okej, okay. Faleminderit shumë, pa tjetër, sigurisht që të paktën të adresojmë si problem, dhe institucioni shka, ta sqaroj zotërinë, se mase ka dalë një problem me dokumentacionin, mase nuk i takon, si pas asaj qëfar ka pra, dhe, por, a i ka 9 muaj, më falni, që pret t'i hidhen legët në bank dhe askush nuk i jep shpjegime. Të paktën shpjegime t'i jepen, zotëri, s'ka shumë e thjeshtë. Presim tjetër telefonat në këtë moment. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Po, mirë se erdhe, drejt për drejtë jemi. Drejt për drejtë. Në radhë parë, ja urojmë gëzuar vitin e ri të gjithë shqiptarë kudo që jam. Në veçanti... Mirë se erdhe, faleminderit. Në veçanti të gjithë atyre të vajzat që nuk kanë bukë për të ngrënë sot. Drejt, shumë drejt. Ashtu, po bëj një thirrje, që për mua është një thirrje që të sensibilizojë të gjithë njerëzit, kudo që janë. Është turpi i madh, kur them është turpi i madh, që sot në Shqipëri ka njerëz që nuk kanë një vakt bukë të hanë. Kam një vërejtje për të gjithë deputetët. Kush nga deputetët e solidarizuar, edhe kujt i ka dhënë një ndim, një të vopekti ose një fshatari. Jo, se janë shumë të zënë të japin dreka e darka për administratën, për njerëzit që provojnë vota, zotri. Kam tjetër dhe i diçka. Po. Unë për vete nuk jam i vashur, jam shumë mirë, po kur nuk hanë ata, edhe mua më ngjesë në fytë. Shumë drejt. Edhe u bëj thirrje të gjithë tyre të pasurve, kudo që janë, sidomos politikanëve që janë pasuruar në mënyrë pa drejtë, duke zhvatur popullin dhe gjithë ta, që ktheni sytë nga të varfrit. Shumë drejtë. Absolutisht. Se do të mallkoj Zoti, jo njeriu, se njeriu s'ka ta bën më, se sot ta na thon një gjerman, një anglez, një ashtu, po ju shenjë njerëzit tan jashtë. Ne si jemi në gjendje të ushqejmë. Ushqejmë ta që kemi këtu, që kanë mbetur, pak kanë mbetur. Ra, këta që kanë mbetur, ne jemi ata të mbetur që kemi këtu. Unë të falëj, po. Do të lutem shumë, shiko, do të lutem shumë. Juve si Euronews, sensibilizoni të gjithë ata, se shiko, njeri u ka vajtur në pikën e fundit. Unë kam për vete që fëtë. Qartë, kuptova drejt. Po, jam në gjendje që shiko, jam në gjendje kush, nga këta politikan ka marrë një familje gjam të nëjmoj. Kush nga këta businessmen të që flasim që janë lidhë me qeverin të nëjmoj. Kërë krye minister që më bërë gjithë të tendre e gjithë të. Po hiri mërë 400 milion lekë për këta dvarë të hanë një rafshat bukë mërë. Absolutisht. Jemi njerës mërë dhe doje jetoj në këtë tokë dhe në me këtë. Se jeta ishe shkutur. Drejt. Shumë faleminderit, është një apel shumë i rëndësishëm, unë bashkohem dhe solidarizohem plotësisht me ju. Jo, duhet ta bëni në mënyrë edhe sigurisht edhe në lajme ta jepni more. Patjetër. Ka është për të vënë duart në kokë more, se ne që jetojmë, unë jetoj në bazë dhe shikoj që... E qartë.
Faleminderit shumë, faleminderit dhe mbarësi. Dua që të ndihmojnë këta të varfrit, more, se drejt, nuk kam punë me pasanik, se pasanik ka qarë dhe qaj prapë. Absolutisht, ata që kanë mundësi, ja dalin gjithmonë. Dojt me korupcion dhe me ashtu i bëjnë ato të punë. Qartë, qartë. Shumë faleminderit, solidariteti plot me atë çfarë zotria për colli, sigurisht duhet sa më shumë vëmendje ndaj atyre të pamundurve, ata të mundurit çajin me drejt, thot zotria. Por të lënë drekat e darkat këta deputetët e ministrat dhe të mendojnë absolutisht më shumëti për qytetarët, t'i lënë këto se administrata janë rehat, kanë mundësi edhe sigurisht mos mendojnë vetëm për vota edhe për vitin e ri. Të mendojnë vërtet për hallet e qytetarëve real. Janë ata që votojnë fund fundit, pavarësisht se mund të duket se votojnë vetëm këta që janë ulur rehat dhe sigurojnë darka e dreka fare fare qet. Solidariteti plot. Faleminderit që na ndoqët, që ndroni në programin Vim Channel 1, të ketë sigurisht programin Vim Ora News, si gjithmonë Radio Ora që shihet mbi tort. Faleminderit, më pafshim. Be happy.